Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake Up-in e kësaj të hëne. Mirëmëngjes, ja të kemi për të nisur një tjetër javë së bashku. Ju urojmë javë sa më të mbar. Sot është e hënë, shumë kush mund ta ketë me përtes, por është një ditë e bukur. Nuk ka përtes sot sepse fillon shkolla, fillojnë nëntëvjeçarja dhe gjimnazet, kështu që kam shtypjen në mos do keni fëmijë, do keni patjetër një vlla, një motër, një nip, një mbes apo dikë që shkon në shkollë për parë. Çojeni edhe ju për të bërë pjesë e përgatitjes së mëngjesit. Megjithatë, nëse jeta juaj vazhdon dhe nuk keni një fëmijë për të shkuar në shkollë, sigurisht do çoni për të shkuar në punë, sepse nuk keni aq të pasur sa të përballoni jetën pa punë. Ju kujdes nga trafiku kaq. Po, sot mund të ketë trafik. Trafik në tokë, në rrugë, ama çojmë pak edhe trafikun, le të themi, ajror në sensin e rreve, edhe të temperaturave që qarkullojnë, edhe ndonjë mase që mund ta freskojë ose jo territorin e Shqipërisë, por edhe të Kosovës, dhe si çdo mëngjes shkojmë marrim detajet nga kolega jone meteo Adiola Bani. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Jori. Si u zgjove ti sot? Shumë mirë, fillim jave, kështu që shumë mirë. Okej. Shpresojmë të kesh një javë të mirë edhe ti, meqense Edhe ju. sot ke kaluar tek pjesa e fustaneve, vimre, edhe kështu shumë mirë. Duke qenë se dita do jetë e ngrohtë, vendos sa të vesh fustan se do jetë Këtu do jetë kështu ditja. që Na thuaj pra, na thuaj, atë çfarë ne s'dim dhe ti e di. në fakt temperaturat e mesditës do të vijojnë të mbetin të larta ori, kështu që mirë është të visheni pak holl për mesditën, megjithëse mëngjesi është i freskët për ata që dalin herët, është disi i freskët mëngjesi. Pasi temperaturat sot do të luhaten nga 11 gradë Celsius, vlera me ulët në qytetin e Ersekës dhe kryesisht në zonat lindore të territorit shqiptar, zonat malore, ndërsa mesdita parashikohet që të ngjitet deri në 35 gradë Celsius. Ndërsa dita e martë, për sa i përket temperaturave, do të vijojë të mbetet konstante, gjatë mesditës do të kemi sërish një rritje të lehtë, por jo shumë të ndjeshme. Moti do të vijojë të mbetet i kthjellët, që në orët e para të mëngjesit deri pas dite vonë do të jetë kryesisht i kthjellët në të gjithë territorin shqiptar, përjashtuar zonat veri perëndimore ku gjatë orëve të pasdites her pas here do të kenë dhe kalime vranësirash, por që nuk do të përbëjnë në rrezik për të sjellë ndonjë rrebesh shiu. Kryesisht paraqitet i kthjellët. Edhe dita e martë parashikohet që të vijojë kryesisht në mod të kthjellët në të gjithë territorin, por pasditja në zonat malore do të sjellë kalime vranësirash. Ndërsa Kosova sot, por edhe nesër do të jetë kryesisht me mod të kthjellët dhe vranësira të pakta, të cilat do të jenë më të dukshme gjatë orëve të pasdites në zonat veriore dhe në veri perëndim të territorit të Kosovës. Për sa i përket temperaturave në Kosovë, do të jenë relativisht të ulta mëngjeset, pasi do të jenë të freskëta, duke u luhatur nga 90 gradë Celsius sot edhe nesër, ndërsa mesdita parashikohet sot të ngjitet deri në 30 gradë Celsius, nesër do të kemi një rritje të lehtë, ku maksimumi pritet 31 gradë Celsius në qytetin e Prizrenit. Përgjithsisht, kjo javë deri ditë njëjtë parashikohet të jetë e ngrohtë. Shumë mirë, ky është një lajm i mirë gjithsesi, të paktën për sa i takon shtatorët, gjithë jemi të kuriozuar nëse do të jemi ende me temperatura të ngrohta, edhe do të vishemi holl. Ka patur një lajm Adiola për të qartësuar publikun që ka qarkulluar nëpër portale kryesisht, po edhe në diskutimet e përditshme për një val afrikane që mund presupozohet le të themi të kalonte edhe të përfshinte edhe Shqipërinë. E konfirmojmë apo jo? Në fakt, kjo vala e të nxehtë do të përfshijë kryesisht Spanjën dhe pjesërisht Europën qendrore, Francën, pellgun e Mesdheut, ndërsa vendi jon do të mbetet në periferi dhe për këtë arsye kemi dhe temperatura të larta të cilat i kemi aktualisht në Shtator. Që do thotë nuk do kemi ndonjë shtim të jashtëzakonshëm temperaturash për të nuk do të kemi ndonjë rritje më të lartë se kjo të temperaturave, kështu që do të mbetet në vlera 34-35 gradë Celsius. Nuk pritet të tej kalojmë këtë. Lajm i mirë edhe ky. Se do përfundojmë gjithë me fustane pastaj. Adiola, të përshëndesim e të falenderojmë shumë për informacionin që na dhënë. Faleminderit Adiola, javë të mbar edhe ty. Çfarë dhe ka lidh me Beautiful People, ashtu siç jeni ju, është e para në program për të përshëndetur të gjithëve, qëndrojmë me ju bashkë deri në orën 10. Rikthehemi në programin që është momenti për të parë tani bashkë siç bëjmë çdo mëngjes, titujt kryesorë dhe informacionet që qarkullojnë nëpër portalet kryesore nga vendi dhe më pas zhvendosemi edhe tek zhvillimet nga bota. Por ju e dini që rituali nis me topvisional.tv, faqen zyrtare Top Channel, aty ku ju informoheni në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt
Ndahet nga jeta partizani fundit, meta vepra e Rahman Parlakut nuk ndahet prej nesh, është një prej artikujve kryesor Top Channel, gjithashtu do të gjejmë edhe në thuajse çdo faqe të parë të portaleve që të kemi rrugës. Ndërkohë ne ecim, rriten temperaturat, njihuni me parashikimin e motit për këtë fillim jave. Jemi njohur edhe në nisje të programit me detajet e temperaturave për sot dhe nesër në territorin e Shqipërisë dhe të Kosovës. Ndërkohë lidhur me këtë situatë, plazh në Vjesht, shkruan topviz.channel.tv, në Durrës pushues të shumt këtë fundjavë, sikur se ka patur në fakt në disa prej plazheve kryesore edhe më në jug. Emocionet e klasës parë, fëmijët mbyllin pushimet dhe bëjnë gati të nisin shkollën. Rreth orës 7:30 në pjesën tjetër të programit miq do të kemi edhe një lidhje direkte me një prej shkollave, le të themi më tradit në kryeqytet, që është Shkolla Kosova, e do të marrim paksa nga emocionet e fëmijëve që shkojnë për herë të parë. Ata janë shumë të rëndësishëm sepse ulen në bankat e shkollës për herë të parë në jetën e tyre, por do të marrim edhe një atmosferë se si është fillimi, le të themi, i këtij brezi të ri në 2019. Ecim ndërkohë me ekskluzive. Bujar Sheshi nuk ka qenë sigurim se prokuroria mbyll hetimet pasi nuk gjeti asnjë fakt për antarin e KLP-s. Foto: aksident në aksin Korç po Gradec, 1 i vdekur dhe 4 të plagosur. Ngjarja fatkeqe. 386.000 nxënës i drejtojnë bankave të shkollës gjithsej pikërisht ditën e sotme, ndërkohë rekonstruksioni i kabinave jazunat ku do të ketë ndërprerjet e energjisë elektrike. Basha Rama dështoi nuk bëri shëndetësin falas, por bashkë me oligarkët vodhi 385 milion euro. Ndërkohë, studentja që njeh vetëm notën 10, ekselenti e diplomuar për mjekësi me ofertë nga Gjermania, konfirmoi kërkojmë më saktë konfirmimin e kolegëve. Është vajza që kemi patur disa sezone të shkuara edhe të ftuar në studion Wake Up, vajza nga Elbasani në mos gaboj. Megjithatë vazhdon traditën me notat 10, me sa duket pas ka ofertë nga Gjermania dhe na vjen mirë. Për të kaluar te gazeta Shqiptani, gazetaviz.shqip.com, shkarkimi i presidentit Meta, komisioni hetimor drejt shtyrjes, ja hapat që do ndjek Partia Socialiste. Rekonstruksioni kabinave jazonat që nuk do të kenë energji elektrike. Ecim me. Ndahet nga jeta në moshën 100 vjeçare generali legjendar Rahman Parlaku, edhe një profil të tij keni mundësi ta gjeni në brendësitë e portalit të Gazetës Shqip. 386.000 nxënës nisin shkollën, ja sa voglush shkojnë në klasë të parë. Tua shuaj unë kuriozitetin, ja rreth 24.000. Mjeku i diktatorit si e ndihmoi në xhmia Ramizalin të bëjë njëshi, ja marrëdhënia mes tyre. Amazona, kostoja e tmerrshme e zjarreve në mushkrinë e botës. Keni një material në brendësi. Google di sekretet tuaja, ja si mund t'i zhdukni ato. Plazh në Vjesht, më lirë dhe më qetë, fluks pushuesish këtë fundjavë në Durrës. Me sa duket Durrësi pas ka patur edhe fluksin edhe pas ka qenë epiqendra e pushimit në këtë shtunë diel. Ndërkohë, i riu shqiptar në Itali vdes në spital 2 javë pasi u aksidentua me biçikletë. Basha sulmon Ramën, jeta e shqiptarëve në rrezik, importojnë ilaçe të skaduara. Del fotoja kush është i arrestuari për vrasjen e ish policit Santiago Malco. Nga ana tjetër, zbardhë dosja, mbyllën hetimet, prokurori Bujar Sheshi nuk ka qenë sigurims. Kalojmë te gazeta shqiptare tani, gsh.al, e keni fare thjesht për ta gjetur online. Vdes generali 100 vjeçar Rahman Parlaku, Meta, urtësi malsori, mendje e kthjellët. Skandalet nuk konsiderohen më skandale, qeveria hesht për incizimin e Artan Lames. Max Velo rrëfen pse refuzova dokumentarin për mua ku u përfshi Edi Rama dhe miku i tij. Ndërkohë, i kthehemi vitit 1947 nëpërmjet këtij materialit gazetës shqiptare, kur Enver Hoxha i quajnë italianët minj e të prapambetur për krah ambasadorit kinez. Elona nuk ja doli, ndron jetë në Turqi 15 vjeçarja me sëmundjen rrallë. Vlla i dashur, ky vend është i jot. Partia Demokratike nxjerr audio përgjimin e sulmon Artan Lamen, duhet të ishte në burg. Detajet e reja, kamioni me municione, shkatrohet grupi kriminal në Kret, armët nga Shqipëria. Policia plan masash për ditën e sotme, që nisë shkolla, zero tolerancë për shoferët me fëmijë në makinë. Në ç'sens?
Shekulli pikon pikal, ndërkohë shkruan Shqipëria tu kthehet shqiptarëve, Ilir Meta bën thirrje për rrëzimin e regjimit oligarkëve. Më tej shekulli lexojmë ndarja nga jeta e general Parlakut, Meta një humbje e madhe, sfidoi kohën dhe regjimet. Ndalohen pa arsye nga policia 12 shoferët e gurores së Poliçanit. Fiskalizimi nis në janar 2020, testimi në tetor. Tranzicioni i vështirë i Shqipërisë nga ekonomia e centralizuar drejt ekonomisë së tregut. Ndërkohë, flet Kurti, kryeministër Vjosa Osmani kryeparlamentare dhe Bashkimi Evropian sulme në Arabinë Saudite kërcënim për sigurinë rajonale. Zero toleranca për shoferët me fëmijë në makinë, pas ka qenë për shoferët e fugonave që çojnë fëmijët në shkollë, që ti mbajnë me ripasigurimet e për të kujdesur për gjithë të pjesën e sigurisë. Jemi më të qartë tani. Faleminderit kolege Eda që më sqaron. Te gazeta Mapo.al shkojmë tani Rama në kthim i lodhur nga Berlini. Keni një foto të kryeministrit vendit teksa rregullon me sa duket pjesën e ajrimit nëse dilin e tin avion, luftë brenda llojit Kardhiqi, preludi i Unazës. Zëri i Amerikës, braktisja e madhe, fshati i pasur kishte 40 biznese, tani ka 1. Basha Rama premtoi shëndetësinë falas, por vodhi 385 milion euro. Keni një video në brendësi të gazeta Mapo. Hija e tenderit Kardhiq Delvina do të bëhet kurban Sunila Qato. Koncesionet e aferave, skandali me punimet tek rruga e Arbrit. Këllëshia kundër koncesioneve të dy rrugëve, 10 milion euro dëme. Lexojmë gjithashtu bilanci vettingut, 60 gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar. Vrasja Santiago Malkos shoqërohet nga policia 1 person. Ndërkohë ne kalojmë te gazeta Tema për të parë disa prej artikujve që pasqyrohen në këtë fillim jave. Vendimi për negociatat janë mesazhet që priten nga presidenti i Komisionit Evropian gjatë vizitës në Tiranë. Prapa skenat në Gjermani, SPAK është shpëtimi i shqiptarëve dhe instrumenti i krijimit të shtetit modern shqiptar. 6 vjet nga humbja në humbje, Kulluri flet për rimëkëmbjen e PD-s, ja se si do të funksionojë lëvizja Bashaik. Ruçi reagon ndaj Metës, kushtetuta garanti demokracisë të vendosur ta mbrojmë me forcë. Një tjetër analizë, sa edhe një tjetër çështje, bilanci një vere ja cilët ishin turistët e huaj më koprac, aventurier dhe pietar, ose piedashës. Fotot transformimi i stadiumit Burrelit, Rama publikon pamjet. Fotot nga dasma luksoze Buzdetit, moderatorja Jonida Vokshi shkëlqen me fustanin e bardh. Kanë kapur përfyti Shqipërinë, Meta del në opozit, flet për shtetin paralel dhe agjendat e nëndeshme, shqiptar përballuni me të keqen. Reforma zgjedhore do të bëjë të mundur ndarjen nga zgjedhjet atipike, Deutsche Welle shkruan PD-ja nuk jep asnjë shenjë gatishmërie për të filluar dialogun me Partinë Socialiste. I edhim një vështrim tani miq edhe faqes parë të portalit Koha Jon. Sot është 28 vjetori i themelimit të një prej gazetave më të vjetra në treg në Shqipëri, edhe nga video arkiv Associated Press publikon pamje të redaksisë së djegur të Koha Jon. Kur Edi Rama thoshte pa Koha Jon ne nuk do të na njihte njëri as në lagje. Nikol Lesi flet për 27 vjetorin e Koha Jon. Ndërkohë keni edhe një editorial me titullin Kancelaria Gjermane Merkel i vendos kushte të reja kryeministit Rama. Tani 28 vjetori i themelimit, ndërkohë Nikol Lesi flet për 27 vjetorin e Koha Jon. Lapsi pikal është i radhës. Në këtë të hënë lexoni analizën e Deutsche Welles, çfarë ndodh me krizën, protesta apo dialog dhe marrëveshje. Zbulohen çmimet e pikturave të Ramës në Berlin, nisin nga 3500 euro për të zbukuruar një faqe muri. Detaji që e tradhoi Ramën pas takimit me Merkelin. Pro dhe kundër, a ka nisur një marrëveshje Rama-Basha? Ndahet nga jeta në moshën 100 vjeçare ish generali Rahman Parlaku. Qeveria hesht për audiopërgjimin e Artan Lames, ku përfshihen ministra, deputet e të tjerë. Flet Basha, Rama premtoi shëndetësi falas, por vodhi 385 milion euro. Rama mohon largimet nga Shqipëria, mos u besoni brot shkollave të kazanëve. Ndërkohë tek politiku shkon te gazani tjetër. Të pedalosh për Gilman Bakallin, eja në Shkodër më 6 tetor, është nisma
që ka patur dhe mbështetjen e familjes Bakalli e shoqatës Shkodra Mountain Bikers. Dhe në datën 6 tetor është vendosur që të bëhet një lloj pedalimi në nder të profesor të ndjerit Gilman Bakalli. Ndërkohë miq, Mustafa Nano rrëfen takimin me Ornela Vorpsin. Nuk e kam takuar asnjëherë, ndërkohë. Kur i kthesh në Tiranë nga Arsen Hoxha, preç zoga e pas spakut secili për vete, secilit të vetën. 14 shtator 98, foto dhe video të 21 viteve më parë kur tentohej të merrej kryeministria dhe radio televizioni shqiptar. Vijoj me biseda me kancelaren Merkel, Rama lë pas dera ambasadorin shqiptar tek Politico. Takimi Vučićit me Papën dhe amatorizmi i Prishtinës në raportet me Vatikanin nga Almalama. Enveri Kalos dhe Ceausescu i Pacepas. Ja ku është ky shkrim, ndërkohë shkojmë tek syri.net. Denoncimi i Bogdanit video, shikoni se si po shkatrohet parku Rinia në mes të Tiranës. Tuneli Kardhiqit a do të bëj Rama kur ban suni Laçaton për pazarin e prishur të Belinda Ballukut. Motin e morëm, opozita dhe presidenti, dy institucionet legjitime të vendit nga Hajroçini. Ndahet nga jeta generali Raman Parlaku, mesazhi presidentit në brendësitë syrit.net. Video Basha Rama premtoi shëndetësi falas, por me oligarkët vodhi 385 milion euro. Aksidenti tragjik në Korçë, bilanci është 1 i vdekur dhe 4 të plagosur në gjendje të rëndë, me sa duket nga detajet që policia ka dhënë, përplasja ka qenë shumë e fortë. Edhe ky është bilanci i kësaj ngjarje. Lexoni më shumë detaje në brendësitë e syri.net, sikurse një pjesë mirë portaleve që pam edhe rrugës. Skandali me rrugën e Arbrit, Gjoka Konstruksion lë përgjysëm rrugën, por lekët i merr nga qeveria Rama. Ngjarja në Itali, aksidenti tragjik, i riu shqiptar vdes 2 javë pas përplasjes me biçikletë. Zbulohet skema si po punësohen freshisët në shtetin e Ramës dhe ne kalojmë tek monitor.al, që është edhe portali i fundit nga vendi sa i takon ekonomisë. Nis shkolla 200.000 nxënës më pak në banka këtë vit në krahasim me fillimin e tranzicionit. UNESCO Shqipëria me emigracionin më të lartë njerëzve të arsimuar në Europë, konkurrojmë me Afrikën. Bie pesha e bankave perëndimore, kapitali shqiptar rritet në 23% të sistemit bankar. Financat nuk të rriqen nga fati, fiskalizimi nis në janar 2020, testimi në muajin tetor, vetëm pas pak. Bilanci një vere, cilët ishin turistët e huaj më koprac, aventurier dhe pjetar. Për aventura marrin pronarët, më aventurier, le themi, edhe më sportiv. Vetëm 4.4% e të punësuarve marrin paga mujore mbi 120.000 lek, ori, gati gjysma jeton në mjerim, se ti nuk e di. Se e ke shpinë muslim. Faleminderit. Që eri kujtoner pasere. Ka i sa i takonte portaleve nga vendi miq, edhe ishin një pjesë e titujve kryesor në këtë fillim jave. Do t'i hedhim një sy tani edhe portaleve kryesore të huaja në botë, por në fakt të trija ato të cilat ne kemi përzgjedhur për të parë se cilat janë lajmet kryesore nisin me deklaratat edhe dyshimet dhe hetimi që po bën Trump dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në lidhje me sulmin në Arabinë Saudite. Duket se Shtetet Bashkuara janë shprehur se edhe pse imazhet e sateliteve tregojnë tjetër gjë, në fakt duket se nga Jemeni nuk ka patur asnjë sulm të nisur, edhe Iraku dhe Irani, të dyja janë shfaqsuar, duke thënë se ato nuk kanë lidhje me sulmin. E gjeni në faqen e CNN, e gjeni në faqen e Deutsche Welle si lajm kryesor, ku mund gjeni dhe opinione të tjera në lidhje me atë çfarë ka shkruar këtë mëngjes, për shembull Barbara Wiesel, nëse Turqia do të sulmoj ose do të jetë kërcënim, atëherë Bashkimi Evropian do duhet të marrë masa. Gjithçka ndodh në botë e gjeni këtë mëngjes në faqet e CNN, Deutsche Welle dhe The Guardian, duke pasqyruar dhe atë çfarë ndodh në fakt me situatën ende të tensionuar në lidhje me Brexit, por vëmendja dhe titulli kryesor shkon për sulmin në impjantin e naftës në Arabinë Saudite. Po. Do çoni fëmijët në shkollë, ndoshta duhet jepni ndonjë lek me vete për bler një lule për mësuesen e klasës parë, ose ja kanë bler. Ama nëse keni ndonjë blerje të fundit edhe kontrolloni xhepat, nuk keni lek,
Albanian lek, por keni dollar për shembull, sot do themi se dollari mund ta këmbeni me 110.2 lek. 1 euro nëse keni euro, mund ta këmbeni me 121.9 lek. Nëse çuditërisht keni frank zviceriane, këmbet me 111 lek dhe nëse jeni nga ata familjet, pound britanik, 137 lek. Ndërkohë, nëse jeni fare pastaj dhe doni të këmbeni dollar me euro, në këtë kurs kemi $1 që këmbet me 0.9 eurocent dhe 1 euro sot miq këmbet me $1.1. Ky ishte kursi i këmbimit valutor. Dhe tani ai që do të vinë në wake up është Vasco Rossi me Jemi vetëm, siamo soli. E hën sot. Ndërkohë teksa një pjesë e mirë për jush i gëzohet ditës së parë të shkollës në mënyrë kështu fare koincidencë. Sot në 16 shtator është edhe dita e përurimit të Universitetit parë shqiptar shtetëror. Bëhet fjalë për 16 shtatorin e vitit 1957, i organizuar sipas modelit sovjetik nga profesori rus V.T. Makarov, që është edhe ish rektor i Universitetit Tomsk. Universiteti i Tiranës u hap me 8 fakultete me 24 degë të veçanta dhe 41 departamente. Personeli më simdhënës përbëhen nga rusë dhe shqiptar, këta të fundit që kishin studiuar sigurisht në Bashkimin Sovjetik. Ndërkohë që më 16 shtator të vitit 1942 besoj se shumë kush e kujton që u mbajt konferenca e Pezës, e cila pati për qëllim organizimin e forcave të ndryshme politike në një luftë të përbashkët kundër Italisë fashiste. Protagonistë të këtij kuvendi ishin 20 delegat përfaqësues të krahinave dhe besimeve të ndryshme fetare, klasa dhe shtresa me bindje politike nga më të ndryshmet, dhe në konferencë u diskutua organizimi i forcave në një luftë të përbashkët kundër okupatorit. Organizim ky që më vonë mori emrin Fronti Nacional Çlirimtar. Okej, e mbajmë nga historia teksa i jepni një rëndësi të veçantë sikurse duhet konferencës Pezës. Ndërkohë në politikën dhe ekonominë britanike, e mërkura e zezë i referohet ngjarjeve të 16 shtatorit të vitit 1992. Për ju që nuk e dini, atëherë qeveria konservatore u detyrua të tërhiqte poundin nga mekanizmi evropian i shkëmbimit këmbimit, pasi nuk kishte në gjendje të mbante monedhën mbi kufirin e poshtën të vlerës mbi të cilin ishte rënë dakord. Miliarderi amerikan George Soros përfitoi më shumë se $1 miliard vetëm nga shitja e poundit me një kurs këmbimi më të lirë. Në vitin 97, thesari i Mbretërisë Bashkuare vlerësoi dëmin financiar nga kjo e mërkurë e zezë në 3.4 miliard pound, që sigurisht ne nuk e kemi idënë se sa janë, se si kemi parë një herë bashkë. Por besojmë se nga kjo ditë filloi të ndryshonte historia politike si të të gjithë botës. Absolutisht. Vetëm pas pak miq, shkojmë tek lidhja direkte me gazetaren tonë Edlira Sulejmani nga ambientet e shkollës 9-vjeçare Kosova për të parë gjithë ata që sot janë drejtuar dyreve të shkollës dhe bankave të shkollës për të nisur vitin e ri arsimor. Vetëm pas pak. Tani vjen James Arthur në bashkëpunim me Anne-Marie, Rewrite the Stars. Rewrite the Stars, këta ishin James Arthur dhe Anne-Marie. Tani, kolega jonë gazetare Edlira Sulejmani është drejtuar ambienteve të shkollës 9-vjeçare Kosova, fare pranë piramidës. Këtu edhe vetë si nën ka emocionet e saj. Edhe unë si nën kam shumë fëmijët kur shkojnë në klasë parë. Do na përcjell në lidhje direkte tani në program gjithë atmosferën se si është të fillosh një ditë shkollore. Për të dhënë disa shifra për të patur një ide ju miq, rreth 380.000 nxënës në total shkojnë sot edhe fillojnë arsimin para universitar, që thonë 9-vjeçare dhe të mesme, janë 24.000 afërsisht voglushët cilët shkojnë për të parë në bankat e shkollës. Tani sistemi ka ndryshuar paksa dhe vitet e fundit i çdo një rëndësi para shkollorit, që do thotë një pjesë mirë gjërave që ne dikur i mësonim klasë parë, tashmë voglushët i mësojnë edhe në para shkollor, që do thotë shkojnë të ditur edhe me një fjalor që nuk e di na habit ndonjëherë. Ama unë s'kam bërë para shkollorori, ke bër? Okej. Që t'jemi të qartë. Edhe rreth 90.000 janë gjimnazit për t'i dhënë rëndësi edhe atyre. Shkojmë tani për të parë atmosferën tek ambientet e shkollës Kosova. Mirëmëngjes Edlira. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Lori. E shikoni sa bukur është. Shumë. Atë shumë të bukur të gjithë me lule në dorë, janë veshur vajzat me fustane, dita e parë gjithë më fest. Kanë ardhur të gjithë që në orët e para të mëngjesit
Prindrit i kanë veshur shumë bukur, me lule në duar, ka dhe nga ata që qajnë sepse janë vogëlushët e klasës të parë, ata natyrisht që i drejtohen për herë të parë bankave të shkollës. Gjithsesi atmosfera është tepër e gëzueshme, ashtu siç takon një ditë të parë, sepse është dita e parë e një rrugëtimi mjaft të gjatë. Në fakt, ju e thatë edhe vetë, janë me mirë ata që do t'i drejtohen sot bankave të shkollës. Ne jemi vendosur në shkollën Kosova këtu në zemër të kryeqytetit, pasi siç mund ta dini është një shkollë e re e cila i ka hap dyert vetëm një vit më parë, pas 15 vitesh peripecish. Mund ta shihni edhe nga pamjet që është një godinë e mrekullueshme. Në fakt do t'i ofroj mësim me qindra nxënësve të saj. Këtë mëngjes të gjithë vogëlushët sot do të festojnë me prindrit e tyre dhe për më tepër se çfarë do të ofrojë shkolla Kosova për gjatë gjithë vitit shkollor, unë kam pranë meje drejtoreshën e këtij institucioni arsimor, zonjën Shkëndija Arapi. Mirëmëngjes drejtoresha. Mirëmëngjes, drejtoresha. Deri që jeni sot mes nesh për të përcjellë një mesazh urimi për fillimin e vitit të ri shkollor. Në fakt, shkolla Kosova është në zemër të kryeqytetit dhe ndërkohë pret me qindra nxënës të saj. Sa nxënës do të pres? Është e vërtet, shkollën tonë e preferojnë të gjithë, e duan të gjithë dhe ne falenderojmë të gjithë prindrit që na përzgjedhin ne si shkollë. Shkolla jonë ofron dhe pret sot mbi 600 nxënës, duke filluar nga klasa e parë shkollorit deri në klasën e 9. Nuk na pëlqen që ta filloj me problematik, por gjithsesi unë nuk mund ta lë këtë pyetje pa bërë, a do të ketë mësime turne ashtu siç do të ndodhë në shkolla të tjera të kryeqytetit që klasa edhe të klasës së 2 të 3 do të bëjnë mësime turne. Në shkollën Kosova do të ketë mësime turne? Atëherë këtë vit shkollor ne nuk do kemi shkollë me turne, do jetë vetëm turni paraditës. Fëmijët do vinë në mëngjes dhe do mbarojnë aty ku mbaron procesi mësimor sipas klasave të ndryshme. Ndryshe nga vjet që ne mirëpritëm me Algamenën, këtë vit do ta kemi luksin ta gëzojmë ne shkollën tonë me nxënësit e shkollës Kosovë. Sa nxënës do të jenë në klasët? Se janë 600 nxënës. Janë 600 nxënës dhe duke parë dhe kërkesat e shumta që prindrit duan të jenë pranë shkollës tonë, jemi munduar që në këtë vit të ri shkollor mos ta shtojmë numrin e kapacitetit të nxënësve nëpër klasa. Klasat e para janë me një standard që unë do quaj luks për këtë vit, janë afërsisht 33 nxënës në klasë. Në klasat e tjera variojnë 35, 36. Sa klasat të para do të ketë? Vetëm 2 klasat të para. Për sa i përket stafit, a janë të gjithë në numër, domethënë a keni mungesa? Shkolla jonë këtë vit i shtohen edhe mësues të rinj, me shtimin e klasës së 9, shtohen dhe 4 mësues të rinj që i mirëpresim të vinë sot në ditën e parë të shkollës, dhe çdo gjë jemi gati. Dhe është fat të punojmë në shkollën Kosova. Shkolla Kosova ofron gjithë komoditetin për një mësim sa më cilësor dhe sa më argëtues për nxënësit. Eda. Meqense është një shkollë mjaft e kërkuar, urdhrori. Mund të vijosh edhe me pyetjen tënde, po sa për kuriozitet se gjithmonë kemi diskutuar që regjistrimet bëhen sipas njësive administrative, nuk e di edhe për shkak të numrit të nxënësve që mund të mirëpres shkollat, kapaciteti që ka është respektuar. Ky fakt duke qenë dhe shkollë e re, besoj që prindrit kanë qenë me më shumë kërkesa për t'i çuar fëmijët aty. Kuptoj. Për sa i përket regjistrimeve, zakonisht prindrit kanë edhe preferenca, edhe ndonë nuk i përket njësisë administrative që duhet të jenë pranë shkollës së tyre përkatëse. A ka pasur këtë vit le të themi preferenca dhe a keni bërë ndonjë lëshim tek këtu? Atëherë, këtë vit shkollor jemi munduar të jemi të përpikt në vendosjen e nxënësve për klasat e para. Është ngritur komisioni i klasave të para që ka organizuar shkolla dhe ju kemi treguar të gjithë banorëve që nxënësit në shkollën Kosova apo në çdo shkollë tjetër të Tiranës të regjistrohen në bazë të rrugëve. Dhe kjo na bën më të lehtë dhe ne punën tonë dhe nuk na bën problem pasaj për shtimin e numrave të nxënësve nëpër klasa. Dhe këtë vit shkollor e them me përgjegjësi të plotë që janë regjistruar vetëm banorët e zonës që i përkasin rrugëve të shkollës Kosova. Drejtoresha, teksa po vija këtu për të bërë gati për këtë lidhje direkte dhe për t'i prezantuar publikut atmosferën në shkollën Kosova pash uniforma blu. Kishte goxha uniforma blu. A mund të themi që ka një siguri të shtuar, po Isli? Po, teksa i përgjigjem me pyetjes si është me shumë rëndësi sa i takon sigurisë, dhe teksa ndodhemi me drejtoreshën, unë shqova me zgjedhjet atyre vajzave shumë të bukura dhe të veshura bukur për ditën e parë të shkollës, edhe një shoqen time Anja, që është ajo vajza me trikot kuqe, më në mes me një tufë me. Ku të ngeli syri? Aty më ngeli syri, do e thrasësh pak Anja të vi pranë teje ta urojmë. Ajla? Anja, Anja, mund të vish pak? Okej.
Xhaxhisli të ka shumë gjarë. Edhe urime edhe suksese shumë për këtë vit të ri Çfarë klase shkollor. jeti Anja? Unë jam klasa e tretë. Në klasë të tretë? Shumë urime ke nga Xhaxhisli. Po ti çfarë do na urosh neve? Shumë urime. Po. Isli mos u mërzi që të thash Xhaxhi, jo? Jo, s'ka gjë. Ta dini ju, Anja është një vajzë shumë e talentuar, se është pianiste edhe këndon shumë bukur. Të dua shumë Isli. Edhe unë të dua shumë zero. Çajpe? Të dua shumë. Më do. Edhe unë, Anja. Atëre edhe ne të duam siguri shumë. se da. Atëre drejtoresha për t'ju rikthyer pyetjes për sigurinë. Si është për sa i përket? Edhe vjet ne policinë kemi pasur partnerën tonë në punën tonë të përditshme dhe në orët e mëngjesit ata janë përpara në rrugë për të drejtuar nxënësit, për të rregulluar makinat apo për të shërbyer fëmijëve, për t'i marrë përdore dhe për të kaluar semaforin, për të siguruar këtë për fëmijët tanë që të kenë një shkollë sa më të sigurt dhe prindrit ta frenë mendjen në punët ku shkojnë që shkolla është shumë e sigurt. Dhe për ta përmbyllur të gjithë këtë intervistë, ndoshta një mesazh për të gjithë nxënësit jo vetëm të shkollës Kosova, po si arsimtare për të gjithë. Atëherë unë sot ju uroj një fillim të vitit të mbar për të gjithë kolegët, për të gjithë nxënësit në mbar vendin, duke përfshirë dhe nxënësit e shkollës Kosova, një fillim i mbar për të gjithë dhe me shumë rezultate të larta në punën tonë të përditshme që fëmijët janë e ardhmja jonë, janë drita jonë dhe ju uroj që ata të bëhen qytetarë të ndershëm për vendin, patjetër dhe në rrugtimet e tyre dhe profesionet e tyre ku ata dëshirojnë. Faleminderit. Dhe para se ta mbyllim, natyrisht që nuk mund të mungoj edhe atmosfera, do të ndiqni disa këngë që ka përgatitur kori i fëmijëve apo i nxënësve të shkollës Kosova. Me shumë kënaqësi Eda. Jemi gati. Të gjithë të bërë të bukur. Dhe janë të veshur bukur dhe janë të gjithë me zëra të bukur, edhe kanë shumë kohë që përgatiten, sigurisht kanë nivelin e tyre të lartë të këndojnë bashkë. I ndjekin. Bravo, çuna dhe goca. Një përqafim i madh nga Xhaxhisli dhe Teta Ori, edhe suksese miq të gjithëve ju, jo vetëm shkollës Kosova sepse i kushtuam rëndësi kësaj shkolle, por shumë në mbar vendin fillojnë sot mësimin. Ju përqafojmë, ju puthim të gjithëve edhe suksese sa më shumë, edhe mos u mërzisni, mos u lodhni në shkollë. Prindërve në gjithë stresit dhe hallet që i fillon bashkë me nisjen e shkollës përgjithsisht, ndërkohë që ne në këtë formë ju uruam të gjithë për një sezon të ri shkollor sa më të mbar. Tani do të ndalim vetëm për pak hapësirë dhe do të rikthehemi shumë shpejt për të folur mbi atë që na ka zënë të gjithëve në një moment frikën e fillimit të shkollës. Flash.
në Top Albania Radio. Në këto qaste në shkollat fillore e të mesme bie zilja e parë e sezonit të ri mosimor 2018-2019 në sistemin parauniversitar në Shqipëri janë rreth 360.000 nxënës. Një vit më parë ky numër ishte 480.000 dhe si vjet vërehet një rënje drastike me 120.000 nxënës më pak. Për herë të parë në bankat e shkollës do tulen 24.000 fëmijë ndërsa një vit më parë ishin 32.000 fëmijë që nisën shkollimin. Shqipërinë e viziton këtë javë presidenti i Këshillit Evropian në kuadër të një turi që do të zhvillojë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Donald Tusk do të takohet në Tiranë me drejtuesit më të lartë të shtetit. Pjesë e këtij turi është dhe vizita në Shkup. Presidenti i Këshillit Evropian pritet të përcjellë një mesazh pozitiv për hapjen e negociatave për të dy vendet në tetor. Ndërkohë, Komisioneri Evropian për zgjerimin në largim Johannes Hahn shpreh së fundmi se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut meritojnë hapjen e negociatave të anëtarësimit. Për vendin ton, Hahn vlerësoi veçanërisht për parimin që është bërë me reformën në drejtësi, që sipas tij Brukseli duhet ta shpërblejë, ndërsa për Maqedoninë e Veriut specifikohet marrëveshja e Prespës, që i dha fund mosmarrëveshjeve disa dhjetra vjeçare me Greqinë. Donald Trump dhe Kim Jong-un mund të takohen sërish, këtë lan të kuptohet burimet të Shtëpisë së Bardhë, ndërsa Penjani thotë se është i gatshëm për takime në nivel ekspertësh nga fundi i shtatorit. Ky qendrim i regjimit korean ka bërë që në Washington të kenë shpresë për një takim mes dy liderëve. Optimizmi nuk e ka fshehur edhe Trump. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Nisëm sezonin e ri shkollor bashkë me gjithë fëmijët edhe nxënësit, ashtu edhe ne në Wake Up do t'i dedikojmë tani pak vëmendje asaj siç edhe e tham në nisjet e emisionit, që e quajtëm frika në nisjet të shkollës, frika nga shkolla, ankthi, stresi dhe gjithçka ndodh me problematikën psiko-emocionale që mbërthen jo vetëm fëmijët në fakt, por edhe prindrit apo edhe mësuesit për gjithë përgjegjësinë apo detyrat që vijnë nga pas me nisjen e sezonit të ri shkollor. Ndërkohë, duket se të gjitha studimet tregojnë se ankthi apo frika nis të shfaqet që nga nxënësit e moshës 11 ose 12 vjeçare dhe arrin deri tek ata në moshën 14 vjeçare. Megjithatë, për të folur në detaje për të gjithë këtë proces, për këtë ankthim psiko-emocional që përjetojnë jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit, por duke i dhënë vëmendje të veçantë sigurisht fëmijëve, ne do të flasim këtë mëngjes në Wake Up me Ilmina Bujarin, e cila është mësuese. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe, dhe Lorela Garuli, psikologe dhe mikeshe e emisionit tonë Wake Up. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Tani nisim pak me Lorelën për të kuptuar këtë shqetësim amerikanëve që këtë ankthin apo depresionin përpara një viti të ri shkollor e trajtojnë si çrregullim. A mund të themi se kemi të bëjmë me çrregullim në momentin që kemi këtë lloj frike për të filluar shkollën? Për sa kohë sjell shumë shqetësime tek fëmijët, normalisht fobia shkollore është një term jo vetëm i njohur në Amerikë, por në sensin që ata mbasi janë pak avangardë dhe duket si një gjë e importuar, por absolutisht që fobia nga shkolla është një gjë që fëmijët e hasin shumë shpesh. E hasin si fëmijët që shkojnë për herë të parë në shkollë, por dhe ata që kanë shkuar tashmë prej vitesh dhe po shkollohen dhe ka një sër arsyesh që renditen. Ashtu siç e don përmenda në studimin që morën për bazë në nisjet e temës, duket se studimet tregojnë që fillon diku nga mosha 11-12 vjeç, por besoj, nuk e di, a është më herët edhe për ata që e kanë për herë të parë shkollën, janë në klasë të parë, shkojnë për herë të parë në banka. Po e vërtet, gjithë besoj, kujtojmë episode shokësh apo shoqësh klase, ose dhe sot po të shkojmë në një shkollë për shkakun që është dita e parë e shkollës, sigurisht që gjenden fëmijë të cilët qajnë më të madhe dhe nuk duan, refuzojnë, pra me çfarëdo lloj mënyre të jenë pjesëve të përshtaten me mjedisin shkollor. Ka një sër faktorësh, nuk besoj nuk ka rëndësi të flasim në sensin a është diagnozë apo jo, po për sa kohë kjo sjell shqetësime, siç po thonim. Duhet parë dhe seriozisht. Po. Ka një gjë shumë të rëndësishme. Shumica e prindërve duke qenë që nuk e dinë, nuk kanë informacion, nuk kanë njohuri, e keq kuptojnë. Dhe gjithmonë ky është, le të themi, dhe kjo është dhe vështirësia më e madhe që hasim në terma të faktit që i ndihmojmë apo si ndihmojmë dot fëmijët, sepse shumë herë prindrit e konsiderojnë si një tek, një kapriço, fëmijë që nuk duan të shkojnë në shkollë, ndërkohë që arsyeja mund të jetë shumë më e fortë. Ndoshta mund ta rëndojmë situatën kështu. Nuk e di me zyshi Ilmianën,
36 vjet karrierë mësimore, ka ndodhur që ka patur raste të ndonjë fëmijë që është rikthyer në shkollë, që do thotë nuk do flasim për ata që shkojnë për herë të parë dhe nuk e njohin ambientin, kanë këtë lloj frike për të shkëputur nga prindi. Po fëmijë që shkojnë në klasë 2, klasë 3 apo në klasë 4 dhe kanë këtë lloj sikleti që ju mund ta keni vënë re. Ka patur në gjithë këto vite? Njërë, desha në këtë ditë të gëzuar t'ju uroj juve si studio për dhe gjithë fëmijëve të Shqipërisë që shkojnë për herë të parë në shkollë, por edhe atyre që kanë nisur këtë rrugë të madhe të bukur të dijes, gëzuar dhe mbarësi e mirësi pacit në shkollë, në familjet tuaja që më keni respektuar kaq herë. Tash për sa i përket problemit, vërtet është problem psiko-social, siç e mendoj unë. Është problem edhe brenda familjes. Prindrit vetë duhet të ushtrojnë një lloj tujsnie pozitive, t'ja u bëjnë shkollën të bukur, t'ja u bëjnë shkollën të thjeshtë. Pra, kur janë në shtëpi, ta rregullon mësuesja kur shkosh në shkollë ti se bëzhun këtu ke mund t'i po. Domethënë mësuesi shndrohet në xhandar, figura autoritare. Pra, varet se si edukon prindi fëmijën. Pra, kemi atë edukimin brenda familjes, me edukimin social, psikosocial i më të gjerë, por nuk është thjesht vetëm ke fëmijët e mbas klasës 2, sidomos fëmijët e klasës parë që ndrojnë nga kopshtit për të ardhur në shkollë, nga nga sistemi nga parashkollor për të ardhur në klasën e parë e tjerë, e kanë shumë problem këtë. Bile prindrit i shoqërojnë, i marrin dhe përdore dhe në momentin që do hyjnë në shkollë, ku duke parë atë ambient aq të gjerë social, ata pse atak shok, do me thënë, o bëbë, është ndjenja e pasigurisë, nuk është thjesht ndjenja e frikës, është ndjenja e pasigurisë i shoqëron fëmijët në këtë moment. Në të gjithë eksperiencën tuaj, me kaq shumë fëmijë që keni pritur e përcjellën në bankat e shkollës, sa i lehtë është për prindrit apo edhe për ju vetë që jeni çdo ditë në kontakt me ta që të kuptoni këto shenjat që do të bënin diferencën kur ka një proces emocional ai momentin që do të vi me prindin dhe i futet prindrit këtu në trup që mos e kthej kokën për të parë mësuesen cila do t'jetë, sepse kalamajt e klasës parë, sidomos e filloria, e duan dhe mësuesen e bukur, e duan të mirë e të bukur. E duan sepse kanë maman të re, normalisht. I bën të ndjen më mirë. Të ndjen me një mësuese të re, të bukur, edhe drejtorët e shkollave duhet ta shohin një çik edhe këtë në kuptimin e mirë të fjalës për sa i përket anës sociale. Për ta sqaruar këtë mësuese Elmiana që fëmijët përgjithsisht duan të gjejnë një minimalisht, mendoj edhe Lorela më konfirmon, minimalisht një tipar të prindit që bie të nënës së vet tek mësuesit. Do të thonë nuk është shumë paraqitje jashtme se sa një tipar që i bie në sy në momentin e parë, sidomos për fëmijët që shkojnë për herë të parë në klasë. Ama duhet thënë Lorela dhe mësuese, ka fëmijë që nuk qajnë, ama ka fëmijë që e vojnë ndoshta në heshtje këtë se tipologjia e fëmijëve është ndryshme, që thotë si duhet sillemi me një fëmijë i cili nuk tregon shumë nga gjuha e trupit, por ka disa shenja që mund ta dallojmë që ky fëmijë ka një lloj çrregullimi që nuk e pëlqen këtë fillimin e shkollës dhe mund ta vuajë dhe kjo na çon më vonë edhe në probleme të tjera më madhore. Grindet me veten mund mos e thot, po ai ka ndrydhjet personalitetit, ka shtypje, ka ndjenjën e persekucionit, kuptimin e mirë dhe të shikon çdo moment të shikon me frikë po çfarë ndodh. Përgjithësi jo të gjithë fëmijët kanë temperamentin që arrin ta shfaqin. Nëse flasim për rastet që janë më evidente, që gjithmonë themi maja e icebergut për ato fëmijë që qajnë më të madhe etj. Evidentohen më njëherë. Është fjala kryesisht për ankthjen e ndarjes, në sensin që nuk mund mbase nuk është shkolla vetë problemi, se për të shpjeguar pak atë ç'është fobia shkollore që ka shumë arsye. Mund të jetë fakti që fëmia në shkollë ka pasur një episod bullizmi. Mund të jetë një raport shumë i keq me mësuesen. Mund të jetë fakti që është tallur, mund të jetë fakti që shkollën nuk e do sepse ndihet vetëm, pra është i paaft për të socializuar. Mund të jetë një fëmijë që përveç frikrave dhe pasigurive që mund të ketë në familje, i ka dhe në kontekstin social, por mund të mos ketë dhe fare të bëjë me shkollën. Pra është thjesht ankthi i ndarjes një fëmijë që nuk është mësuar dhe ka këtë frikën për tu dizatashuar, për tu shkaptuar nga prindrit. Dhe nëse kjo nuk trajtohet dhe nuk kapet në kohën e dur, në sensin që të mirë kuptohet dhe të kuptohen arsyet që kanë të bëjnë dhe fëmijat ndihmohet, kjo nuk kalon me kalimin e kohës. Kthehet në traumë? Vazhdon dhe ka raste fëmijësh që mund të jenë klasë 3, klasë 4, të cilët vazhdojnë ta refuzojnë shkollën. Mund gjejnë një figurë atashuese ose një mësuese që e duan, ose psikologën e shkollës. Ka raste nga praktika që kemi njohur që nuk arrin të qëndrojnë më shumë se sa 1 orë apo 2 orë në mësim, kështu që është një problem që shkon dhe përtej shkollës. Patjetër dhe me, domethënë,
duke supozuar që shkolla duhet jetë mikpritse e dashur e ngrohtë etj. Pa diskutim që po, megjithatë është një vend ku duhet nxënë dhe duhet marrë dije. Sa herë ka ndodhur ty në gjithë eksperiencën tënde të gjatë që prindrit kanë qëndruar në klasë për të shoqëruar fëmijët e tyre? Ke shkolla Mista Mame kur kam qenë, ka qenë një djalë. Ai nuk e kuptoi as prindi në fillim pse ai e kapte nënën e vet kështu, e donte në klasë, me jaftë të tëra ai ka shoqëruar fëmijën ajo dhe fëmia nuk bindej që ajo duhet largohej nga klasa. Nuk bindej. Si zgjidhen këto raste? Mësuesja e mbante aty se s'kishte të bënte. Si zgjidhen këto raste? Nuk ishte rruga kjo për ta zgjidhur. Zgjidhet përpara, domethënë nuk zgjidhet në këtë formë, nuk zgjidhet në formën që nëna të rrin klasë me këtë, sepse këtu kemi pastaj një ngatërim të kufive, domethënë në vend që fëmia të bëhet i pavarur dhe të vazhdojë shkollimin vet, ai merr dhe nënën dhe e ul në klasë sikur të jetë një shoqë shok klase. Domethënë shkon nëna tek fëmia. Një regresion. Sigurisht që fëmijët kanë nevojë për prindrit deri në moshë, në sensin kanë nevojë që edhe t'i kenë afër, sidomos kur janë shumë të vegjël në situata të panjohura, por i duhet që ngadalë të mësohen të jenë të pavarur, në sensin që ajo që ndodh është që deri kur fëmia është 6-7 vjeç, ka pasur gjithë kohën e mjaftueshme që të shkëputet emocionalisht dhe që të bëhet i pavarur. Sepse shkolla nuk është vetëm çështja që shkon për të marrë disa njohuri, është mjedisi kryesor që do të edukohet në një farë mënyre. Është një institucion dhe si i tillë do ta mësoj fëmijën të përballet me detyrat dhe me përgjegjësitë, me marrëdhënien me mësuesen, me marrëdhënien me bashkëmoshatarët. Kështu që është shumë e rëndësishme jo vetëm që të mësoj, por kryesisht që të vendos ato raportet me institucionet, do t'i nis 6 vjeç dhe do t'i përfundoj gjithë jetën, ose do të jetë në punë. Fëmia mund mos e kuptojë këtë. Puna, jo, është detyrë e prindit. Është absolutisht detyrë e prindit që ta parapragatisë. Për këtë arsye ekziston çerdhja, për këtë arsye ekziston kopshti, për këtë arsye janë dhe psikologët që njerëzit mund t'i drejtohen kur kanë një dilemë të tillë. A vinë prindër cilët kërkojnë ndihmë për të minimizuar këtë proces anksios për fëmijët? Vinë sepse sa më shumë të mbetet e patrajtuar, edhe nëse nuk është fobi shkollore në ato terma klinik që ju përmendët në fillim të studimit, ankthi dhe shqetësimi do të kamuflohet, se sa më shumë rritet njeriu aq më shumë do di ta fsheh, siç është rasti atyre fëmijëve që e fshehin, por nuk do të zhduket. Domethënë është ideja që fëmia e para është ajo që tha dhe mësuesja që shkolla të mos i prezantohet si një mjedis ku do të ndëshkohet, ose përveç pjesës që të para përgatitet përpara se të shkojnë në shkollë. Kopshti e ndihmon shumë, çerdhja e ndihmon shumë, për tu socializuar, për të kuptuar që nuk do të rri gjithkohës me mamin dhe babin, sepse kjo nuk është e shëndetshme. Sepse është shumë e vështirë, imagjinoni një fëmijë që nuk ka shkuar kurrë as në kopësht as në çerdhe, shkon në klasë para aty dhe do të trondite, do të traumatizohet. Kemi të bëjmë me një situatë ku shpesh prindrit ndihen të lirë të flasin në sy të fëmijëve për çfarë lloj shqetësimi, ndonjëherë duke menduar se bëjnë mirë dhe duke folur hapur me kartat zbuluara, le të themi. Dhe a ka të bëjë dhe faktori që një fëmijë dëgjon edhe shqetësimin e prindërve që me të drejtë është legjitim, shqetësimi i fillimit të një shkolle është komplet një jetë e re që ndryshon edhe rregullat e reja që vendosen familje, sidomos për të vegjëlit. Ndikon dhe prindi ndonjëherë tek fëmia? Ndikon, ndikon patjetër. Sepse emocionet janë ngjitse në një farë mënyre, janë shpërndahen si emocionet pozitive ashtu dhe ato negative. Nëse prindi, jo vetëm kur shkon shkollë fëmia, por shumë më herët, që në çerdhe apo në kopësht, prindi ka ato frikrat e veta, sepse shumë herë janë nevoja dhe pasiguritë e prindrit që projektohen tek fëmia, nuk është që është vetëm fëmia që mund ta ketë atë frikë. Varet se si prindi ja prezanton atë mjedis social apo atë institucion në cilin ai do të shkojë. Dhe nëse është i rrituri i cili ka frikra, thotë, o bobosi do e lë vetëm deri në këtë orë, deri në ato orë, nuk është i përgatitur. Patjetër që janë gjitë, ja shton, dhe sidomos një gjë shumë e gabuar është që të flitet në sy të fëmijëve me të rritur të tjerë për të në vetën e tretë. Domethënë të qahen halle apo të përdoren epitete që ndodh rëndom. Dhe kjo nuk është shumë pozitive. Ndërkohë, shpesh roli mësuesit, edhe e konfirmoni të dyja besoj, ka të bëjë me rolin e psikologut, që thotë në vitet e fundit është ndihmë ndoshta për vetë psikologët edhe për prindrit mbi të gjitha.
bashkëpunimi i mësuesit, se detyrimisht ke mbi 30 nxënës së klasë dhe secili ka specifikat e veta. A bëhen vitet e fundit mësuese takime me prindit për të kuptuar paksa dhe për të zbuluar ndoshta nga karakteri i fëmijës se je i detyruar që ndryshe sillesh me disa, ndryshe me disa, shumë më sportive me disa, por disa që janë më ndjeshëm, je pak më e kujdesshëm. Thënë ka një lloj ndarjeje jo në letër, po në mendje, kam takuar filan familje që ka këtë fëmijë me këto karakteristika. Ndodh kjo sot? Po si s'ndodh. Edhe është normale që shkolla e ka prioritet këtë, që të bëj takimin me prindrit, jo vetëm një në muaj siç është planifikuar nga drejtoria e shkollës, por të takoj prindit sa herë që ata kanë nevojë të bashkëpunojnë me shkollën. Është ai bashkëpunimi midis shkollës dhe prindërve, midis shkollës dhe komunitetit, midis shkollës dhe mëngjesit. Të gjithë duhet bashkëpunojnë për të patur një nisje dhe bitisje të shëndetshme. Të shëndetshme, sepse në qoftë se prindi nuk bisedon me mësuesin dhe mëngjes nuk bisedon me të gjithë mësuesit të cilët i japin mësim atij fëmijë, ndodh që një fëmijë që mund të ketë probleme të kësaj natyre ta thellojë problemin në vend që të çlirohet nga brenda. Se varet nga temperamenti i fëmijës. Një është sanguin, një është kolerik, një është sanguin, një është kolerik, një është melankolik, por këta janë tipat e mbyllur, janë më të vështirë, se tipa sanguin janë të gjatë. Ka qenë mirë edhe në klasë. Ka qenë mirë, ka qenë me nxënës. E urtë. E urtë. Është normale, domethënë. Mundojmë të bëjmë edhe një lloj paralelizmi për të kuptuar edhe jashtë nga eksperiencia e mësuese Ilmianës, po edhe nga ajo çfarë ti Lorela ke parë, ke studiuar ndoshta apo edhe ke qenë në kontakt. Ka të bëjë dhe pak ndoshta, po e hedh si hipotezë e diskutojmë. Mënyra se si është ndërtuar sistemi në Shqipëri, shkolla e detyrueshme, ndërkohë që jashtë kemi shpesh raste të informacioneve që na vijnë, lajmeve që na vijnë për forma të reja të trajtuarit të fëmijëve në shkolla, apo edhe vetë të nxënërit në shkollë trajtohet disi më ndryshe. Tani kemi ne më shumë fëmijë që arman, unë nuk di të kem dëgjuar jashtë që qajnë, mund të ketë raste të vogla në përçerdhe, në përkopshte, ama në klasë, sidomos rikthimi në shkollë nuk kam dëgjuar ende. Mund të ketë, po unë nuk kam dëgjuar. Ka të bëjë pak mënyra se si ne ju afrojmë shkollën këtyre fëmijëve? Mund të ketë një faktor kulturor, atëherë në radh parë fobia pa janë tashimi i ndarjes nga prindrit nuk është kulturor, është emocional dhe ka të bëjë me dinamikat familjare. Ka patjetër faktor kulturor, duke nisur që nga sistemi arsimor, që nga mënyra e përqasjes së pritshmërive, kryesisht pritshmëritë që kanë prindrit për fëmijët. Pak a shumë po të bëjmë një skanim shumë të lehtë të vlerave dhe të parimeve që tentojnë prindrit të përcjellin tek fëmijët, flas përgjithsisht. Ekziston një lloj nxitjeje e një konkurrence pak artificiale, domethënë shumë prindrit kanë shumë pritshmëri për fëmijët dhe duan që të jenë të mirë me mësime, dalin rezultate të dhe fakti që fëmia nis shkollën me këtë lloj përqasje, domethënë që automatikisht e di që prindi pret një lloj arritje akademike nga ai, normalisht ja shton presionin. Kjo është një gjë që nuk shillohet të bëhet nëse duam që fëmijët të jenë të shëndetshëm dhe të qetë në shkollë, dhe sidomos fakti që nxitja e këtyre pafund kurseve jashtëshkollore, kurrikulave, aktiviteteve ekstrakurrikulare ndjes, sigurisht që ja shton stresin dhe ankthin fëmijëve. Ndërkohë, nëse do të flisni pak për diferencën me jashtë, gjithmonë qoftë se mund të krahasojmë pak filozofinë e mësimdhënies në vendet nordike, që gjithmonë janë avangard, për shembull Finlanda, gjithmonë kanë tendencën që mos ta organizojnë mësimin si nëpër klasa të mirëfillta, ku nuk është interaktiv, por deri në një moshë shumë të caktuar, ajo që ndodh është që ka grupe të caktuara aktivitetesh, le të themi, që fëmijët marrin pjesë aty ku duan. Dhe që të jenë shumë praktik. Pastaj Në që lidhen me talentet. Si ka qenë me ty? Sa shpesh je gjendur në situatën për të ndihmuar, për ta nxjerrë nga stresi një fëmijë që deri dikush fashte simptomat të ankthit apo të qarave në klasë për të mos qëndruar edhe për të refuzuar për të ardhur në shkollë? Unë kam pas fatin që kam punuar me nxënës të rritur, por nxënësit e vegjël që kanë kontrolluar unë kanë qenë nxënës që kanë ardhur, ju thash, nga familje që kanë pasur mbas edhe probleme të natyrave të ndryshme, ana ekonomike mund të ketë qenë, ana familjare mund të ketë qenë një çik më gjerë, por ata që kanë qarë kanë pasur probleme personale. Domethënë nuk është që është problem i madh shoqëror, social. Është problem personal vetjak dhe ka qelluar që në
në morinë e madhe të nxënësve, të 800 nxënësve ose të 1000 nxënësve, 2-3 nxënës kanë që ndëtim, nuk janë që janë të gjithë. 2-3 nxënës është normal se kush e di çfarë angushtije kanë ndjerë, mbas ndjen dhe diferencën. Mund të jenë pak më emocional, tipologji ndryshojnë. Ashtu është e vërtet, por kjo që nuk ndaheshin nga prindi, kjo ka qenë shumë e vështirë. Atëherë si duhet të vepruar. Keni ndonjë ritual apo ku diun zakon që i bëni të motivohen më shumë, ndonjë këngë, ndonjë vallë. Patjetër, prandaj duhet atë liri që thashëm. Fëmia duhet lënë i lirë. Edhe kur vjen në shkollë të ndjehet i qetë, të ndjehet i lirë. Po pra, edhe fëmia thotë unë do të ndjem i lirë të kthehem në shtëpi. Jam shumë i lirë do të shkoj te mami. Po, e di që do ta thotë atë. Ndërkohë, a mban më të Lorela ti ditën e parë shkollës ke qarë apo jo? Mendoj se jo. Mendon se jo, nuk je sigurt domethënë. Unë nuk qarë, nuk kam qarë. Unë kam pritur shkollën me gëzim të madh. Aq vite përpara për të shkuar në shkollë ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm. E kam përjetuar shumë pozitivisht të shkuarit në shkollë. Si Brenda. Sot një pjesë pse nuk e ka këtë. E kuptoj. Ja ka strese të tjera. Unë di që nuk qaja, po kur qanin të tjerë thoya, "Ore, çka këta pse më normale?" Këtu bashkë me këtë. Zyshi Ilmiana Bujari, faleminderit shumë që ishe në studio edhe kësaj herë. Suksese në këtë vit të ri shkollor. Lorela Garuli, psikologe, mikeshe programit, faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes, edhe nuk e di, ditë mbar. Ne pas një të qarë, por me buzëqeshje të madhe, qëndrojmë ju deri në 90, tani shkëputemi pak e rikthehemi në program. Wake Up vazhdon. Sugar nga Maroon 5, ai që presupozohet ishte një xhirim i skenave reale të dasmave ndryshme ku grupi Maroon 5 ka shkuar kështu në mënyrë surprizë, por disa prej tyre në fakt nuk janë të vërteta sepse disa prej çifteve janë thjesht të kombinuar, disa janë shumë të famshëm, por nuk janë realisht çifte reale. Përgjithsisht. Po jo, sepse si videoklip është shitur që është xhiruar momente realisht surpriza, por jo. I themi të vërtetat ne së të futur Maroon 5, ama në një tjetër situatë ku gjithë shqiptarët anë mban botës janë prezantuar me kartmonetat e reja që Banka e Shqipërisë ka hedhur në treg, ka patur një lloj reagimi rreth ndjesisë që ato t'japin, po e rëndësishme është që ka qenë një ceremoni e veçantë organizuar pikërisht për të prezantuar serinë e re të kartmonedhave, edhe është një ngjarje shumë e rëndësishme, një moment i veçantë jo vetëm për Bankën e Shqipërisë, por për gjithë shtetin shqiptar. Pas më shumë se 20 vitesh nga fillimi i hedhjes në qarkullim shëndet të serisë aktuale të kartmonedhave lek, kjo seri e re vjen me një dizajn të ri, të rifreskuar, duke i dhënë kartmonedhës shqiptare pamjen e një kartmonedhe moderne, të lartë me standarde të kartmonedhave vendeve më të përparuara në gjithë botën. Është prodhuar me teknologjinë më të fundit fushës me elementë të rinj sigurie, duke bërë më të sigurta ndaj falsifikimit, që thotë kjo është pjesa më e rëndësishme se sa çfarë ndjesie kemi ne kur shohim këto kartmonedha të reja. Ne kemi diskutuar edhe falsifikimet, edhe si duken, edhe si ndjehen. Këto janë bërë më të vështira. Ngjyrat, konfigurimi edhe tematika që evokon disa prej momenteve më të rëndësishme të historisë së kombit, të zhvillimit shoqëror, ekonomik dhe politik, përfaqësuar nga personalitetet e spikatura, ju e dini, me kontribute të rëndësishme për Shqipërinë. Ne tani shkojmë në lidhje direkte me Bankën e Shqipërisë, aty ku është organizuar dhe ceremonia e prezantimit të serisë së re të kartmonedhave. Ndodhet gazetarja jon Malvina Goreja, së serisë themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim nga Muzeu i Bankës së Shqipërisë, ku janë të ekspozuara, sikurse ju e thatë, disa nga kartmonedat e reja, seria e re. Ne kemi edhe në sfond ndërkohë, dhe për më shumë detaje lidhur me këtë pjesë që na intereson të gjithëve, sepse kur bëhet fjalë për parat, sigurisht gjithë kemi interes, veçanërisht për elementet e sigurisë, kur bëhet fjalë për lek. Do ta flas zoti Lalullari, Virion Lalullari, i cili është drejtor i departamentit të emisionit në Bankën e Shqipërisë. Pse është një moment, zoti Lalullari, kaq i rëndësishëm për, sikurse e tha dhe Isli në studio, për shtetin shqiptar, për gjithë vendin, domethënë vetëm për Bankën e Shqipërisë, prodhimi i këtyre kartmonedhave? Faleminderit, një dhe urime për emisionin. Faleminderit. Në radhë të parë dua të theksoj se historia e zhvillimit të çdo shteti ka ecur paralelisht dhe me zhvillimin e sistemit financiar. Kështu që mbas shpalljes pavarësisht shtetit shqiptar, kemi kartmonedhat e para që janë emetuar nga autoritetet lokale, siç kanë qenë Korça, Gjirokastra, Berati, Durrësi, Elbasani e tjerë në Vlora. Dhe më pas, në vitin 1925 të Shtator të vitin 1925, me krijimin e Bankës Kombëtare të Shqipërisë, është erdhur për të parë kartmonedha 5 franga.
Më pas, kjo kartmonedha ka patur jetë shumë të shkurtë dhe më pas kemi seritë moderne të kartmonedhave me tematika nga më të ndryshme. Natyrisht që është normale që është një moment shumë i rëndësishëm sepse kartmonedha shpreh zhvillimin ekonomik, social, politik të një vendi dhe natyrisht pasqyron etapa të ndryshme të zhvillimit të këtij zhvillimi. Dhe seria aktuale, ndryshimi i serisë son, pra emetimi i serie të re, natyrisht që përfaqëson ato momente dhe evokon etapat më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik, social dhe politik të vendit, duke pasqyruar tematika të ndryshme për secilin kartmonedhe. Si pikërisht, domethënë në këtë periudhë pas 20 vitesh, rreth 20 vitesh le të themi, mund të na duket pak relativisht nëse krahasojmë me kartmonedha të famshme, të rëndësishme botërore, por ju thoni që mund të jetë dhe shumë, apo jo, nga biseda që bëm? Realisht, historiku i bankave qendrore europiane, por edhe më gjerë, nje se periudha ose intervale kohore të emetimit të serive të reja të kartmonedha, periudha 15 dhe 20 vjet. Kështu që edhe kartmonedha shqiptare është emetuar për të parë në vitin 1905 dhe ka dalë në qarkullim në vitin 1906, pa kartmonedha seria që ne kemi aktualisht, dhe i thon gati mbas 23 vjetësh, ne Banka e Shqipërisë ka marrë vendimi për të ndryshuar serinë e kartmonedhave, jo për ta ndryshuar tërësisht tematikën e saj, por duke mbajtur të njëjtin tematik, por duke përmirësuar tematikën ekzistuese të kartmonedhave. Për sa i takon historisë botërore, mund të themi që ne nuk jemi shumë shkurt, po jemi tamam në ato intervale kohore, sepse nëse referohemi kartmonedhave ose serive të kartmonedhave të shumë shteteve të tjera, do të konstatojmë se pikërisht kjo është periudha që ato bëjnë, ndoshta edhe më shpejt. Do t'i referohem për shembull vetëm euros. Euro ka dalë për të parë në qarkullim në vitin 2002 dhe sot para 3 vjetësh, rreth 3 vjetësh, është emetuar një seri e re euros, seria e Europës. Pra është një seri e përmirësuar. Po, jemi tamam në hapin e kohës. Edhe dollari që është edhe dollari ka pasur ndryshime, për shembull. Figura kryesore në kartmonedhën dollar ka qenë një herë më e madhe, më e vogël, tani është më e madhe. Pra kanë bërë ndryshime. Për ta folur dhe më konkretisht, zoti Lalollari, ne kemi në sfond këtu, ndërkohë operatori do na ndihmojë për të marrë një plan më të gjerë. Kjo është seria e re, apo jo? Cilat do të jenë konkretisht për ata që nuk e dinë pse u vendosën pikërisht për këto prerje? Atëherë, seria e re e kartmonedha do përbëhet nga 6 prerje, kartmonedha 200 lek, 500 lek, 1000 lek, 2000 lek, 5000 lek dhe do i shtohet dhe një prerje e re që është preja më lartë 10000 lek. Aktualisht ne do hedhim në qarkullim brenda datës 30 në datën 30 shtator 2019 dy kartmonedhat e para, që kartmonedha 200 lek dhe 5000 lek. Si u vendos për këtë zgjedhje për 200 lekshin dhe 5000 lek? Sa mirë për 200 lekshin që ikën nga qarkullimi se ka qenë ndonjë filozofi të madhe pse do hidhet në qarkullim të dy të para, për shkak të stokut që ne kemi. Për shkak të nevojave të ekonomisë për këto dy prerje që janë dhe të stokut që ne kemi, lindje domosdoshme të printohen dy të parat. Natyrisht që gradualisht do kemi dhe kartmonedha të tjera në vit pas viti. Isri i bëri përshtypje 200 lekë dhe thot sa mirë që do të ikin nga qarkullimi se na ndodh gjithë që është kartmonedha më e vjetëruar apo më e përdorura. Por nuk do të ikë realisht, apo jo? Absolutisht. Jo, shumë faleminderit për pyetjen, pyetja shumë e rëndësishme për ne. Por para së gjitha do të them që 200 lekëshi është vërtet kartmonedha që është përdorur më shumë në qarkullim. Duhet të kemi në konsiderat që kartmonedhat e prerje më të vogla janë kartmonedhat që qarkullojnë më shpesh në duart e publikut përpara se ato të kthehen në Bankën e Shqipërisë për kontroll dhe për seleksionim të mëtejshëm. Pra qarkullojnë disa herë nga një individ tek një tregtar, nga tregtari tek individi dhe natyrisht është kartmonedha që dëmtohet më shumë. Prandaj dhe ajo gjendja sot në qarkullim e kartmonedhave të prerje të vogla është dhe më e dëmtuar. Çfarë do ndryshojmë Alvina? Për të parë. Po. Çfarë do ndryshojë? Na i tregoj pak. Teksa ne lëvizim do të na tregojmë, ja, pozicionohemi këtu dhe të tregojmë çfarë do të ndryshojë në dizajnin, në grafikën, në aspektin vizual, le të themi, të këtyre prerjeve të reja. Atëherë, para se të kaloj tek pyetje, do më lejosh të them që pavarësisht emetimit të dy kartmonedhave të reja të serisë 200 dhe 5000 lekë, është shumë e rëndësishme të theksojmë dhe të komunikojmë me publikun që kartmonedhat e serisë së re, së bashku me kartmonedhat e serisë ekzistuese, pa 200 dhe 5000 lekë, do vazhdojnë të jenë në qarkullim dhe do kenë të njëjtin kurs ligjor. Si kartmonedhat e vjetra të serisë ekzistuese që kanë 200 dhe 5000 lekë, ashtu dhe kartmonedhat e reja të serisë së re 200 dhe 5000 lekë. Nuk krijon kjo problematik në qarkullimin e tyre me logot, me le të themi me formë ndryshme. Jo, formë të ndryshme, por kanë të njëjtin kurs ligjor, të njëjtin
pra do shërbejnë me të njëjtën mënyrë, pra për të njëjtën arsye dhe janë mjet pagese njësoj si ato të serisëve dhe ato të vjeta dhe të reja. Ndërkohë Malvi, të lutem, pyetje pak zotin Lalullari, pse bëhet shpërndarja e këtyre lekëve në mënyrë graduale, që thotë fillimisht kartmoneda 200 dhe më pas 5000 lekë dhe më pas të tjera, duke filluar nga 30 shtatori? Po, pse u vendos nga Banka e Shqipërisë një shpërndarje e tillë në kohë, fillimisht me 200 lekëshin, 5000 lekëshin dhe më pas të tjerat në një harë kohor, le të themi 2 apo. Unë e theksova edhe pak më parë, bazohen në nevojat që ka Banka e Shqipërisë për të furnizuar ekonominë me para, nevojat më të para dolën për të dy kartmoneda, për 200 lekëshin dhe 5000 lekëshin, që me që është dhe prodhimi i radhës. 500 lekëshi atëherë, duke patur një vlerë nominale të ulët, do duhet po kemi stok akoma nga seria e mëparshme, nga seria aktuale. Stoku që kemi në kartmoneda të reja nga për kartmonedën 500 lekë është akoma i mjaftueshëm për të përballuar nevojat ekonomisë dhe për 1 ose 2 vjet të tjera. Ndërsa kartmoneda 200 dhe 5000 lekë, natyrisht që gjendja e stokut që ne kemi në Bankën e Shqipërisë e lindi të domosdoshme që këto të kishin radhën e parë për të premtuar. Malvina, flasi pak edhe për elementet e sigurisë. Elementet e sigurisë patjetër që do të na i shpjegoj, po edhe një pyetje kuriozuese kam unë. Ky polimeri që do të emetohet kartmoneda e re mund të lanë lavatriçe? Po, ka një pyetje ori, një shqetësim në thonjë sa le të themi. Duke qenë se na ndodh të gjithëve për shembull këto 200 lekëshet i harrojmë ndonjëherë dhe në xhepat e pantallonave, i lajm se jo në lavatriçe. Duke qenë se do jetë me polimerin, me këtë materialin e ri, a janë rezistente? Që është në rezistojnë 50.000, natyrisht që prodhimi në polimer është një risi për Bankën e Shqipërisë, edhe në tregun botëror, europian është një risi, pavarësisht se shteti i parë që ka prodhuar kartmonedën polimer është Australia, që në 1988, e cila ka gjithë serinë e saj në polimer. Për shkak të faktorëve që thanë më përpara, kartmoneda 200 lekë do printohet në polimer për të rritur rezistencën. Natyrisht që rezistenca do rritet jo vetëm nga dëmtimi, nga njëllosja, nga agent atmosferik si lagështira e tjerë ose nga këputja, po gjithsesi larja e një kartmonede natyrisht që nuk është e lloj. Nuk është se i lajm gjithmonë. Që si harrojmë. Gjithsesi edhe kur i harrojmë dhe 200 lekësh sotëm që është në letër. Kështu bëhet pastrimi parave, Malvi. Dëmtohet, përsëri Banka e Shqipërisë ka detyrimin e saj ligjor që ta konvertojë ta këmbejë atë me të njëjtin vlerë nominale. Pa ndonjë kështu. Si bëni batut kështu bëhet edhe pastrimi i parave në një mënyrë me larje. Jo, nuk pranon. Për çfarë pastrimi ka fjalën i Kristi? Nuk do të flas për këtë pjesë, zoti Lalullari, do të flas për elementet e sigurisë. Absolutisht e rëndësishme edhe kjo. Janë të shtuar, le të themi, elementet e sigurisë. Patjetër janë të shtuar, një nga ato faktorët kryesorë që një ndër faktorët kryesorë që ne rishikuam serinë e re të kartmonedave është shtimi i elementeve bashkëkohor dhe sofistikuar të sigurisë, me vetëm qëllim për ta bërë të vështirë procesin e falsifikimit të tyre dhe ajo që është kryesore që paraja jonë të jetë si një mjet pagese i sigurt në duart e publikut. Atëherë unë po flas, nëse i marrim me radhë, kjo është kartmoneda 200 lekë dhe unë do flas pak për elementet e sigurisë së kësaj kartmonede. Kjo kartmonedë në radhë të parë, materiali bazë me cilin është prodhuar është polimer, pra është plastik, dhe unë do flas tani sot vetëm për elementet e sigurisë për publikun. Nëse shikojmë kartmonedën, nëse ka 3 mënyra për ta identifikuar kartmonedën si një kartmonedë vërtet ose falsa. Janë sipas parimit prek. Nëse prek kartmonedën në tërësi, kartmoneda polimer është një e ndryshme nga kartmoneda letër, është më e rrëshqitshme, le të them më e fortë, më elastike, patjetër dhe më elastike. Ndërsa nëse prekin pasaj në pjesën e portretit, me mozat e gishtave, në pjesën anësore, në emërtimi Banka e Shqipërisë tek vlera nominale, do të vërejmë se kemi një printim të ngritur. Relief, me relief. Që në gjuhën teknike quhet printimi intaglio. Po, mund ta tregojmë ndërkohë Patjetër. Tabela le të themi, është e vendosur. Nëse prekim me kartmonedën në pjesa e vlerës nominale, tek portreti, në emërtimi Banka e Shqipërisë, do të vërejmë re një shtyp të ngritur me mozat e gishta, që tregon që është një printim i ngritur ose në gjuhën teknike quhet edhe printimi intaglio. Gjithashtu në anën e majt dhe në anën e djathtë kartmonedës në pjesën ballore të saj kemi 2 viza. Këto janë një element identifikimi për personat me aftësi të kufizuar shikimi. Gjithashtu,
një element shumë i rëndësishëm i kartmonedës 200 lekë për të parë, nëse e kthejmë kundrejt dritës, kartmonedën, këtu do kemi një dritare. Është e tejdukshme dhe në dritare është i gdhëndur portretin ai infrashërit dhe si rreth ka një kuror ku lexohet vlera nominale e kartmonedës 200 lekë. Ndërkohë Malvina Samiç që na infrashëri ka rezistuar edhe në këtë sezon tjetër le të themi të kartmonedës 200 lekëshe. Elementet që mund t'i prekësh. Për ta përfunduar këtu historike le të themi sikurse është figurat rëndësishme që kanë bërë historinë e Shqipërisë, le të themi, sikurse është Naim Frashëri ka rezistuar thotë Isli edhe këtë sezon. Edhe për personalitete të tjera. Atëherë për ta përmbyllur Malvin me këtë seria pyetje. jonë e re e kartmonedhave nuk ka ndryshuar tematik. Pra tematika ka vazhduar të jetë e njëjtë, por kartmonedha është e ridimensionuar, është përmirësuar për sa i përket jo vetëm madhësisë saj e cila është reduktuar për masave të kartmonedhës, por edhe për sa i përket dizainimit artistik dhe estetik. Isli dhe një ndërhyrje të vogël fare kisha, duke qenë se për vitin 2018 kartmonedha kanadeze është cilësuar si më e bukur. Doja të dija nga këto shqiptare cila mund të jetë estetikisht më e bukur. Misi i kartmonedhave. Kartmonedha shqiptare janë më të bukura se çdo kartmonedha tjetër. Misi e fiton vendin e parë? Misi për mua e fiton 200 lekësh. Vërtet, okay. Ja, do presim sa ta kemi në duar. Tani Malvina e fundit fare. Ti me qenë se ke shkuar për vizitë. Jo, zoti Lalollari nuk kemi fare kohë, por do njihemi në vim edhe me detaje të reja sa i takon kartmonedhave të reja. Malvi ti le një qok, një lek aty se ke shkuar për vizitë e Bankës së Shqipërisë. Më thënë e bëre traditën? Dhe sa le? Në fakt, kur hyn tek hyrja e Bankës së Shqipërisë të sekuestrojnë, thonë zart gjithë pasurinë që mund të kesh dhe merr pastaj kur del, kështu që. Okej. Përshëndetje zotin Virion Lalollari, drejtori i departamentit të emisionit në Bankën e Shqipërisë, që na dha gjithë detale edhe na mësoi më shumë rreth kartmonedhave të reja, serisë re që prej datës 30 shtator të këtij viti ridali në treg në formë tjetër kretë ridizenjuara. Me shumë kuriozitet dhe presim se u bë kohë që nuk marrim ca lek të mira në duar. Thënë kjo miq, ne shkëputemi tani ka pak fare publicitet nga i rëndësishmi dhe i lezetshmi. Kthehemi në pjesën e fundit të programit ku e ka vazhdon. Rikthehemi live në program miq, ora shënon tani 9:08 minuta. Për gjithë ju që keni marrë me nge zgjimin, ju urojmë mirëmëngjes. Tani në këtë pjesë programit flasim për rikthimin e festivalit ndërkombëtar të filmit për të drejtat e njerëzit në Shqipëri, që në anglisht është International Human Rights Film Festival Albania, gjeni me akronimin IRFA ose IRFA në mënyrë të shpejtë, vazhdon deri në datën 21 shtator dhe pikërisht mbyllet të shtunën. Festivali hap siparin me filmin italian Tradhtari me regji nga Marco Bellocchio. Ky është viti i 14 i këtij festivali dhe kemi të bëjmë me një festival që ka krijuar tashmë traditën e tij. Vjen në organizimin e regjisorit Kujtim Çashku dhe në garë do të jenë jo pak, plot 46 filma. Produksione do shfaqen në Akademinë Marubi dhe në 9 lokalitete në kryeqytet. Që thotë nëse nuk keni mundësi të ndiqni në Akademinë Marubi, mund të kapni shfaqjet në ambiente të tjera. Ambasada italiane në Tiranë do të jetë mbështetësa kryesore e këtij edicioni, temë qendrore e cili do të jetë ignoranca vret. Shumë e rëndësishme dhe shumë interesante. Akademia e Filmit dhe Multimedias Marubi ka bashkëpunuar edhe me shkollën e mesme, një prej më të famshmeve në kryeqytet Ismail Qemali, ku nxënësit e seksionit dy gjuhësh shqip-italisht do të jenë pjesëmarrësit kryesor pikërisht në këtë festival. Shumë filma që trajtojnë çështjen e drejtave të njerëzit parë përmes këndvështrimit të regjisorëve ndërkombëtar. Në këtë formë edhe studentët do të pasurojnë përvojën e tyre duke njohur regjisorët, duke marrë pjesë në forume, duke shkëmbyer ide, duke bërë pyetje, duke marrë sa më shumë informacion. Tema kryesore e vitit kaluar kujtojmë që ishte kërcënimi i së vërtetës, Threat to Truth, ku prezantuan 43 produksione të përzgjedhura nga shumë aplikime që kanë qenë rreth 3400, që thot numri i filmave pjesëmarrës në këtë festival është rritur, çka do thotë edhe interesi është edhe më i madh në këtë edicion. Mirëmëngjes Kujtim Çashku, organizatori i festivalit, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes, kënaqësi. Kënaqësi për mua. Si ka shkuar deri më tani përgatitjet për ta nisur sot festivalin? Natyrisht ne themi gjithmonë ditën që mbaron festivali nis edicioni tjetër, kështu që efektivisht kur bëjmë fjalë për një punë gati një vjeçare. Shpeshherë domethënë nuk është ky perceptim nga të gjithë për të kuptuar që çfarë kërkon një festival për të përgatitur. Aktualisht neve, siç e tha dhe ju, nga 3500 filma kemi zgjedhur 44 prej tyre, pra është një selektim i cili bëhet
gjatë gjithë vitit. Plus që në të njëjtën kohë janë koordinime të ndryshme me të ftuar nga mbar bota. Lajmi i gëzueshëm është që neve tashmë jemi bërë antar me të drejta të plota të asaj quhet networku ndërkombëtar i festivaleve të drejtave të njerëzit që janë 41 në botë. Siç e dini, festivale pafund kanë gati në çdo fshat, në çdo lloj këndi të botës. Unë po flas për 41 festivale vetëm që ekzistojnë në mbar globin, sepse këto nuk janë festivale vetëm thjesht entertainment, janë festivale që inkludojnë, domethënë provokojnë çështje politike shumë delikate nganjëherë. Kështu që dhe këtë vit ka një rëndësi tjetër më të veçantë. Natyrisht, domethënë vinë problematika, vinë gjëra të cilat siç e dini, domethënë në një filmat që zgjedhim neve janë filma në vendet e origjinës të ndaluar, janë filma ku regjisorët që kanë realizuar disa prej tyre, nuk po flas tërë, janë të kërcënuar, janë të larguar nga vendi i tyre. Ne vjet kishim filmin me Oleg Senstovin, i cili tashmë pas një greve të gjatë urie u lërua nga burgjet e Siberisë. Si vjet kemi pra film mjaft interesant që trajton gjithë problemet populiste në Ungari dhe është regjisorja Ester që do të jetë prezent. Kemi gjëra të nga më të ndryshme, për shembull kemi shfaqjen brenda në parlamentin shqiptar ku do të jenë një grup juristësh dhe ka të bëjë direkt me pikat delikate të reformës në drejtësi, sepse është një film që trajton se sa ndikon demokracia për të krijuar paqë. Domethënë ç'është procesi dhe ligji në funksion të paqes. Kështu që aty do të jetë një film që ka të bëjë madje me atë që krijoi gjyqin e Nurembergut. Pra, në një farë mënyre njerëzit që do të vinë qoftë nga Akademia e Nurembergut aktualisht janë juristë në një rangu të lartë, sikurse do të jenë edhe nga pala shqiptare, do të kemi zotin Gend Ibrahimi, do të kemi zotin Sokol Sadushi, kështu që do të jetë një diskutim, besoj unë, një rëndësie të veçantë, do të jenë përfaqësues të OSBE-s. Ashtu sikurse do të kemi, domethënë, nuk po rëndis tani aktivitete nga më të ndryshme. Me çfarë nis nata sot, cilët janë filmat e përzgjedhur? Nata sot është e rëndësishme të theksojmë që është film premier. Çfarë do thotë filmi Tradhtari, pra i Marko Bellocchios, është në qarkullim kudo nëpër botë. Është madje i kandiduar në disa nga këto evente siç është Oscari Europian apo Amerikan, ka në të njëjtën kohë aktualisht një distribucion nëpër sallat kryesore të botës, kështu që është një shans unik, sepse vjen edhe ikën. E kam thënë disa herë të gjë, festivalet kanë një të mirë sepse shfaqin filma të cilat nuk i kemi në cirkuite sikurse janë në sallat e kinemave që mund ta shohësh një javë. Jo, që mund ta shohësh një film edhe në një javë, sepse ka një qarkullim, domethënë distribucion më të gjatë. Nësa filma në festivalet shfaqen atë ditë, dhe këto janë sigurisht të marra me të drejta, me forma nga më të ndryshmet. Sikurse filmi në të njëjtën kohë i Garones, apo jo, që është po prap kujdestari i qenve, pra Dogman, ose një film mjaft interesant i Pavlikovskit, i cili është po kështu nga regjisorët aktual, domethënë më të kuaturit, kandidat për çmim Oscar, me çmime në Cannes, me çmime në Berlin gjithandej, që quhet filmi i tij Lufta e ftohtë. Edhe kjo tregon gjithë makinerinë se si funksiononte gjatë regjimeve komuniste për të rekrutuar, korruptuar dhe vënë në shërbim të regjimeve një njerëz intelektual, njerëz të artit, njerëz të formave ndryshme. Është shumë i bukur thonë. Edhe gjithë ata që kanë parë në fakt le të themi kanë patur feedback të mirë. Nisi janë mbar gjysmë e punës sonë profesor Çashku dhe kanë të drejtë. Ama dalim pak të diskutojmë edhe çështjen e tematikës së një festivali që në momentin që trajton një temë delikate apo shumë tema të tjera të rëndësishme dhe të nxehta, do thotë bëhet akoma më gjithëpërfshirëse dhe nuk ngelet vetëm në nivelin e kënaqësisë, entertainment, siç e përmendet edhe nisit bisedës. Pse u vendos që tema kryesore këtë vit të jetë pikërisht ignoranca vret? Mendoj që ka në një makro duhet ta shohim më gjerë. Sa do thotë jetojmë në atë që unë quaj planeti Google, domethënë planeti jon dhe planeti Google janë si një formë koegzist duke bashkëtuar.
Çfarë thotë ne të gjithë kemi në për xhepat tonë, kemi në për shtëpitë tona, komunikojmë në një lidhje gati organike tashmë mes trurit tonë dhe Google Brainit, domethënë trurit të internetit. Dhe kështu që vetë ka ndryshuar sjellja, komunikimi, formimi, informacioni, kështu gjithçka është në funksion të kësaj. Problemi është se si gjithë ky planet të eksplorohet, pra të shfrytëzohet në mënyrë që të shndrohet në profit për vetë individin, sepse ndryshe mund të ndodhi një sipërfaqësim i saj, kalimi thjesht në një informacion të shpejt aty për aty shumë efemeris 24 orë, mundet që në një farë mënyre ta izoloj në vazhdim individin, ta mbylli individin dhe kështu që është një pushtim gradual i një ignorance sipërfaqësore, e cila do ta lë njeriu në një formë jo për të eksploruar gjithë kapacitetet që ka në vetvete. Kjo është makro. Shkakton debat një festival me një tematik të caktuar dhe e tillë në rastin e absolutisht pra, pikërisht, prandaj po them, kur themi ignorancë është edhe kjo, domethënë, mendoni juve, format që pushtohen sot të radikalizmave, populizmave, çfarë janë? Janë instrumenta të cilat vinë në formë krizash të patologjive sociale, patologjive shoqërore, virusojnë masa të mëdha njerëzit, i vënë në dispozicion të një individi i cili e ka këtë aftësi për të arritur dhe për të krijuar populizëm, për të mbrojtur pra pushtetin e tij apo për të krijuar një profit ose qoftë për të marrë pushtetin dhe aktivizohen turma të ndryshme të cilat nuk kanë pris konsciencë për të ditur për të distancuar tek e fundit në fundit çfarë është profiti që do të ketë nga një angazhim apo jo. Për shembull kemi shumë fenomene që kanë ndodhur sot pas fenomenit të emigracionit, që ishte krejt një fenomen i ri për Europën, ndodhen shumë të papritura, u ngritën mure apo jo. Kemi mure, kemi domethënë krime pafund, vrasje pafund që po ndodhin. Gjithë kjo është në të njëjtën kohë, po kaq e rëndësishme sepse njeriu gjithmonë tenton të ketë një jetë më të lumtur të vetes, por nuk mund të hidhet jumping, domethënë kështu pa arritur, domethënë të shikojë, të ketë një kulturë të paktën vizionare, të di se çdo të ndodhi, jo në atë moment që kryhet një akt, por çdo të ndodhi për një kohë të themi që do t'i shërbej viteve, do t'i shërbej. Ne shpeshherë kryejm akte të tilla të aty bratyshme, humbim konsciencën e momentit dhe kështu që nuk e dim se mund të ndërmarrim dhe krime në atë moment. Kështu që plus asaj, domethënë, për të arritur për të eksploruar bukuritë. Unë mendoj që Shqipëria është një mrekulli, është një bukuri, është një pasuri dhe unë mendoj që për fatin e keqtonin ne nuk jemi konsciencë të kësaj pasurie dhe kjo është pjesë edhe kjo unë ta quaj e ignorancës tonë për të ditur, për të njohur këtë pasuri të vendit dhe si mund të këtë pasuri ta shndrojmë në favor të vetes. Duket sikur ka dhe një vjushmëri nga edicioni i shkuar që tematika ishte kërcënimi së vërtetës dhe kësaj herë në fakt ignoranca rreth. Natyrisht, sepse unë mendoj nuk është as kur bëjmë fjalë për festival drejtat e njeriut, bëjmë fjalë për principet dhe deklaratës universale të njeriut. Dhe kështu që po ti shikosh të gjitha interferojnë me njëra tjetrën, por rëndësika ka që neve na ndihmon tema që zgjedhim, sepse në funksion të saj bëjmë edhe zgjedhjet. Domethënë dimë nga 3500 filma kujt do t'i japim prioritet. Ku do fokusohen? Si ka qenë pjesëmarrja këtë vit? S'ka filluar festivali, po s'ka që do të jetë në orën 7 sonte. Por jo vetëm e audiencës, e filmave, po. E filmave, siç u thash, janë 44 nga 3500 filma, por mendova që po flisin për këtë. Atë e mirëpresim të jetë sa më i lartë. Si interpretohet si shifër kjo pjesëmarrja, dëshira për të garuar në një festival të tillë? Unë mendoj fakti që janë 3500 submission, do thotë që aplikojnë pra, sepse nuk është këtu, domethënë festivali që buroj nga qielli gjëra, domethënë festivali ka 3 format që ndjek, domethënë ka formën e admission, submission, edhe në të njëjtën kohë networku. Pra atë që thash, ka pasaj ne selektojmë nga European Film Academy, domethënë marrim filmat që lidhen me problematikat tona, marrim nga Selecti, që është një organizatë networku i shkollave më të mira të filmit ku bën pjesë Akademia e Filmit Multimedia Smarubi, në të njëjtën kohë marrim nga Jack, janë struktura të ndryshme, domethënë ky është mekanizmi, po s'ka asgjë, po e bëj të qartë publiku, domethënë që për këtë mekanizëm, pra që shtrihet në një vit, është një staf i tërë, ne sot për shembull aktualisht mund të themi janë rreth 30 njerëz që punojnë për festivalin e drejtave të njeriut. Që shpresojmë nga edicioni në edicion të rriten, duke bërë kështu që edhe pjesëmarrja jetë më lart. E rëndësishme, një moment i rëndësishëm i një festivali film është edhe juria. Neve në përgjithësisht festivalet e drejtave të njeriut nuk praktikojnë kështu kaq siç festivalet tjera që kanë karakter, domethënë entertainment. Nuk ka një zhuri specifike. Jo, nuk kemi fare. Selektimi i filmave. Festivalet e drejtave të njeriut kanë princip më shumë
jo se si njeriu që bëri skupin më të madh apo tronditi tregun më të madh, nuk janë të kësaj natyre. Më shumë para. Janë thjesht festivale që sensibilizojnë më shumë ato lloj këndesh të errta të shoqërisë që akoma nuk janë pjesë e mainstream, nuk janë pjesë në lëvizjeve të përgjithshme. Unë doja vetëm kështu gjë, domethënë që ka qenë një përkujdesje e jashtëzakonshme e ambasadorit italian, Alberto Cutillo, i cili domethënë fakti që neve kemi 3 filma italian, ndër të tjerët kemi edhe një film Adriatico, që është edhe kjo me mjaft interes për tu parë, sepse bën fjalë, është realizuar nga me një prejardhje, domethënë arbëreshe, një vajzë e re, e cila xhiron një film, jo vetëm për mbijetesën ose si jetuan për të ruajtur identitetin dhe gjuhën e tyre arbëreshët, por në të njëjtën kohë bën një paralel se si kroatët dhe shqiptarët u vendosën dhe ruajtën në shekuj kulturën dhe identitetin e tyre në Itali. Ashtu sikurse do të kemi mundësinë, siç ju thash, janë disa regjizorë që vinë qoftë nga Izraeli, qoftë nga Austria, qoftë nga Gjermania, domethënë janë Italia, janë plot, domethënë të ftuar, të cilët do të jenë pjesë e debateve, Q&A domethënë, do të me sallën, janë forumet që do të zhvillojmë në vende të ndryshme dhe kjo do të jetë me mjaft interes se kemi në 7 vende që do të shtrihet dhe tjetra që mendojmë që është me mjaft rëndësi. Festivali do të shtrihet në një vit. Çfarë do të thotë? Neve kemi agreement dhe ju përmendë shkollën Ismail Qemali, nuk është vetëm shkolla Ismail Qemali, që është shkollë bilingue italiane, por është edhe Themistokli Gërmenji i Korçës, po prapë është bilingue italiane, gjimnazistë do të jenë pjesëmarrës apo vetëm spektator? Jo, unë mendoj që këto ne kemi një agreement. Me thënë disimet përfshirë. Po, kemi një agreement, sikurse ju thash, i cili do të shtrihet edhe gjatë vitit, qoftë me këto shkolla Sami Frashe apo Don Bosco, me cilët neve do të shtrijmë aktivitet gjatë vitit, ato janë pjesë e debateve, ne do të zhvillojmë forume me to, ku ka ekspert për fushat caktuara që do të trajtojnë fenomenet caktuara me këto studentë. Në të njëjtën kohë, pas nesër, po kështu kemi ftuar minorenët e burgut që do të gërshetohen me maturante dhe nxënës të Sami Frashit, që do të kemi një grup minorenësh që do vinë nga aty ku vuajnë dënimin për të ardhur për të futur në Akademinë e Filmit Marubi dhe aty do të bëhet një bashkëbisedim duke qenë prezent edhe nxënësit për të patur një lloj koshiencë se çdo të thotë privimi i lirisë apo në një moment saktuar për një aksident apo incident e cila në një farë mënyrë mund të kushtoj jetën e çdo kujt. Për diskutuar dhe tematikën që është si highlight i këtij festivali. Ndërkohë, a do të ketë çmime ky festival? E tham, përdesë s'ka juri, nuk ka çmime. E vetmja gjë që do jemi pas saj, apo pas çdo nate, kemi koncerte shumë të bukura, për shembull dhe sonte është një nga kitaristët fantastik që vjen, ai është hungarezo portugez të themi, që luan barok pas koncertit. Do të thënë ftojmë në të njëjtën kohë audiencën jo thjesht dhe vetëm për të shijuar filmat, po në të njëjtën kohë edhe pse jo A Glass of Wine, dhe pse jo, në një mjedis që është inspirues. Ju e dini fort mirë, ajo është krijuar gati si një e gjithë Akademia Marubi, plus arkivi i filmit shtetit, domethënë që janë afër njëra tjetrës, kështu që gradualisht ne po krijojmë me të gjitha mënyrat, me mbështetjen e Ministrisë Kulturës, një lloj polikulturor, sepse shpesh herë jemi të mësuar që të rrim te Kali Skënderbeu, të vërtitemi rreth saj në lëm dhe harrojmë që një Tiranë me 1 milion banor kërkon policentrizëm, kërkon shpërndarje kulturore dhe për më tepër tani që hoqëm dorë edhe nga këto të quajtura lodra fati, bastësh më the thash, kultura duhet zazë këtë vend. Ama festivali mbyllet në momentin që do të nisë edicioni tjetër. Eksakt, sepse është një punë kolosale për dhe në një vit të tërë. Që në fillim të bisedës përfshihen e nxënësve të shkollës të gjimnazit Ismail Qemali. Do të jenë vetëm pjesëmarrës që do të thotë do marrin nga eksperjenca apo do të jenë diçka më shumë në këtë festival? Me një fjalë, jo vetëm nga Ismail Qemali, po e përsëris disa herë se bëjmë politikë kështu. Janë edhe të tjerë, Don Bosco, Sami Frashi, Themistokli Gërmenji, Vlora, Shkodra, dhe kështu do të jenë në të njëjtën kohë vullnetar, po stimulojmë në një farë mënyre, vullnetar të festivalit, do me thënë në orët që kanë të lira, ato kanë qenë dhe këto ditë, apo jo çfarë të them vullnetar, vullnetarët janë shumë të rëndësishëm, ne nuk e kemi akoma këtë kulturë, po mjafton për të pasuruar CV-t e tyre në çdo vend perëndimor ku do shfaqen, në CV-t e tyre nëse shkruhet janë vullnetar të një aktiviteti të caktuar, qoftë për pastrim qyteti, apo qoftë për festivalet, apo qoftë për aktivitete ndryshme të lëmit kulturor edukativ, kudo është një plus për çdo lloj të riu, apo qoftë edhe në mosha të caktuar, nuk do të thotë asgjë.
Për shembull në Sirakusë, unë kam parë pjesën më të madhe në festivalin e Sirakusë, ishin gjithë njerëz që ishin në pension edhe rrinin vullnetar, vinin atje, kryenin punë, lyenin, pastronin, mbillnin lule. Kjo kulturë duhet futur gradualisht dhe në vendin tonë. Jemi shumë dakord dhe keni bërë shumë mirë dhe shpresojmë që dhe sezonet e tjera të festivalit vitin e ardhshëm, pse jo, të jetë edhe më shumë vullnetar që do t'i bashkohen, qoftë edhe pa e dërguar ju ftesën, po të vinë vetë. Okej, kënaqësi që isha këtu sot. Faleminderit profesor Çashku, suksese shumë. Unë isha jashtë, domethënë më krijoi impresionin e parë pa u krijuar akoma Top Channel-i kur tani përpiqet të vendosë disa objekte këtu dhe unë futa dhe bëra filmin, montova filmin Equinox, që bën fjalë për mediat në Shqipëri dhe kështu që pas kaq kohë shfyra përsëri në këto mjedise dhe më krijoi një eko të kësaj gjë. Janë disa ndjesi që nuk i kena asnjëherë dhe për këtë na vjen mirë. Edhe faleminderit shumë. Suksese gjithë mirat. Faleminderit shumë. Qëndrojmë edhe pak bashkë derisa ta përfundojmë edhe ne këtë pjesë. Në fund do të realizojmë një foto që ta postojmë në rrjetet tona sociale, në Instagram edhe në Facebook. E kam nxehtën profesor se ka punë, e kuptojmë shumë këtë pjesën dhe ke shumë të drejtë. Ka një shkëputje shumë shkurtër, rikthehemi pas pak. Okej, kënaqësi. Rikthehemi në program miq, edhe flasim tani pak për këtë pjesën e zhvillimit të teknologjisë që na ka çuar shumë përpara në fusha ndryshme. Pjesë e kësaj teknologjie është edhe arritja e përthithjes së librave nëpërmjet dëgjimit audio, nëpërmjet regjistrimeve ndryshme dhe lufta që po bën pikërisht kjo teknologji për të përballur me libra tradicional. Dhe ekziston gjithmonë diskutimi, a është mirë të lexojmë libra në mënyrë tradicionale duke i shfletuar një nga një dhe duke i shijuar siç i kemi shijuar prej shekujsh, apo ti dedikohemi tërësisht librave audio, teksa mund të jemi duke u relaksuar, vëm këtë regjistrimin edhe librin e përthithim në këtë mënyrë. Si do të ishte më mirë të lexonim apo dëgjonim? Sipas shkencës, shumë interesante, si leximi ashtu edhe dëgjimi janë pothuajse njësoj. Por si ndodh kjo? Mund të pyesni ju. Leximi dhe dëgjimi vënë në lëvizje të njëjtat pjesë të trurit, thonë shkencëtarët, duke i bërë ata të punojnë pra këtë pjesë në një mënyrë të ngjashme. Sikurse lexon, sikurse dëgjon. Sipas një studimi të kryer nga Universiteti i Kalifornisë dhe botuar në Journal of Neuroscience, praktikisht asgjë nuk do ndryshonte qoftë në lexim apo dëgjim. Informacioni përpunohet në mënyrë ngjashme, shpjegon Fatma Deniz, studiuese e shkencës neuroshkencore dhe drejtuese e studimit. Ajo thotë ne e dimë se kur lexojmë ose dëgjojmë një fjalë, disa pjesë të trurit tonë aktivizohen në mënyrë ngjashme, por ne nuk presim që të dyja mënyrat të stimulojnë të njëjtat zona emocionale dhe njohëse. Në zona janë në fakt paksa e befasuar. Në këtë studim kanë marrë pjesë shumë vullnetarë, të cilët së pari dëgjuan disa histori transmetuara nga BBC dhe më pas lexuan transkriptin e historive. Në dy rastet, aktiviteti i trurit ishte praktikisht identik. Njësoj, pasi fjalët në varësi të kuptimit që kishin aktivizuan rrojën e ndryshme të trurit. Megjithatë, nga ana tjetër, për balancë dhe për opozit, ka edhe ekspertë të cilët besojnë se libri duhet patjetër të lexohet dhe jo dëgjohet. Sipas një ullumtimi të vitit 2016, të realizuar nga YouGov, vetëm 10% e britanikëve besojnë se libri mund dëgjohet, ndërsa shumica janë të bindur se leximi është një kulturë shumë më e gjerë se sa thjesht përftimi i informacionit, por është e gjithë eksperjenca. Në një studim të vitit 2010, duke marrë me radhë gjitha studimet e viteve të fundit të bëra lidhur me çështjen, u testua aftësia disa studentëve ku një pjesë e tyre dëgjuan një regjistrim plot 22 minuta, ndërsa pjesa tjetër e lexoi këtë tekst. Edhe pse dy grupet morën të njëjtën kohë në dispozicion, rezultoi që 41% e dëgjuesve nuk e kaluan testin. Pra, rezultoi në këtë studim si të lexosh është eksperiencë më e mirë dhe qëndron më gjatë informacioni në tru. Studiuesit tekstojnë se leximi apo dëgjimi varet edhe nga personat, nga karakteristikat e secilit në nivel organik edhe në nivel trupi. Mënyra se si ata e kanë më të lehtë të kuptojnë përmbajtjen e leximit apo dëgjimit. Për shembull, personalisht kam qenë në shkollë më i mirë në dëgjuar, prandaj mundohesha të isha gjithmonë për leksione, sepse me të dëgjuar isha shumë më i mirë dhe pastaj me një lexim e kisha shumë të kollajt për ta betonizuar dhe kjo është këshilla për të gjithë në fakt, se meqense të ka nisur shkolla sot, duhet gjithmonë të jeni të vëmendshëm në atë çfarë thuhet, se do ta keni shumë më të lehtë për ta asimiluar, po. Edhe për mua deri diku, pa edhe nëse lexoja, pastaj sigurisht që do shndroja gjatë edhe deri vonë duke lexuar. Megjithatë, nëse me librin e përmbyllëm këtë informacion, do t'ju çoj tek makina. Ka një informacion shumë kuriozues në fakt për atë se sa litra ujë konsumojnë makinat e reja, sidomos përpara se të dalin nga fabrika. Për gjithë ju që jeni kurioz, duhen plot 3000 litra ujë për të prodhuar një makinë.
Dhe së fundmi vëmendja e ambientalistëve dhe mediave është përqendruar gjithnjë e më shumë në emetimet e CO2-shit dhe në konsumin e energjisë elektrike. Por meqense shumë pak njerëz pyesin se sa ujë përdoret për të prodhuar një makinë, ACEA, Shoqata Evropiane e Prodhuesve të Automjeteve, merr pjesën më të madhe të nevojave për ujë në industrinë e automjeteve. Cilat janë fazat apo hallkat ku konsumohet dhe përdoret më shumë ujë në prodhimin e një makine? Janë konkretisht ndërhyrjet e prerjes, të vulosjes apo edhe pikturimi ose dizajnimi në një farë mënyrë. Uji përgjatë prodhimit të makinave përdoret për të ftohur mjetet, përdoret për të ftohur makineritë, si dhe për të larë pjesët gjatë dizenjimit. Në 10 vitet e fundit, përdorimi i ujit në fabrika ka rënë me 44%. Që thotë duhet të përdorim ujë për veten tonë, por edhe për makinën shumë e rëndësishme sa probleme kemi patur nga mungesa. Miqë nuk prodhojmë makina në Shqipëri. Miq, në këtë sezon të ri Top Channel ka hapur një hapësirë trep në programacionin e tij për filmat serial që do të jetë nga e mërkura në të shtunë në orën 23. Për një pjesë mirë për nesh që unë nuk jam as i përfshirë në Netflix, më ka marrë malli të shoh një serial, mbi gjitha një serial i suksesshëm me titullin Damages, Dëmet, prodhuar nga Sony Pictures, një prej gjigantëve të prodhimit kinematografik me aktoren e famshme Glenn Close, që është 5 herë nominuar për çmimin Oscar. Seriali i famshëm Dëmet është një serial televiziv amerikan i zhanrit thrillerit ligjor, krijuar dhe prodhuar nga treshja Todd Kessler, Glenn Close dhe Daniel Zellman. Me dy fjalë, ngjarja zhvillohet rreth avokatës brillante e të pamëshirshme që quhet Patty Hewitt, luajtur nga Glenn Close, dhe favoritja e saj më të fundit e sapo diplomuara për drejtësi, që është Ellen Parsons, luajtur nga Rose Byrne. Çdo sezon sjell në vëmendje një rast të fuqishëm, një rast të paprecedent që Hewitt dhe firma e saj kanë marrë përsipër ta zgjidhin, ndërsa në fokus vjen gjithashtu edhe kapitulli i marrëdhënieve komplekse midis dy personazheve kryesorë të serialit. 2 sezonet e para, miq, përqendrohen kryesisht në firmën ligjore Hewitt and Associates në New York. Edhe një herë nga e mërkura në të shtunë orën 23 në ekranin e Top Channel, një prej serialeve që ka tërhequr më shumë vëmendje, me shumë çmime dhe mbi gjitha, që është shumë e rëndësishme, prodhuar nga Sony Pictures, goxha e rëndësishme, edhe interpretuar nga një cast i jashtëzakonshëm me në krye Glenn Close. Një projekt i ri, një takim i ri, ndërkohë që ne vetëm pas pak do të kemi atë blerjen më të fundit në merkaton e verës nga Edi Manushi për procesin sportiv. Alessia Bami do të na bashkohet. Edhe për të diellën me rubrikat e reja që pritet zbulohen, disa zbuluar ndoshta edhe rrugës, më shumë informacion nga vetë Alessia në studio. Vetëm pas pak në program u i ka vazhdon. Feel It Still ishin Portugal The Man. Jemi bërë 2-1 në studio apo Jori? Jemi bërë 2-1 edhe sa mirë që jemi bërë 2-1. Ju thash edhe pak më parë, ajo që do të na bashkojë në Wake Up është blerja e fundit e Edi Manushit në procesin sportiv. Alessia Bami me njëherë pas Hilda Belerit, merkato është shumë mirë Belerës, po. Edhe u shtua dhe Alessia e nisi gjatë sezonit të shkuar me rubrikën Escape në Edjell, ku e teksa shkëlqente në ekran. Megjithatë, këtë vit e shohim edhe më të angazhuar në media, duket se ambicet e saj po shtohen. Alessia, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ori. Mirë se vjen në program. Ndodh që ti të zgjohesh herët përgjithsisht? Ndodh shumicën e rasteve, por që sot jam zgjuar akoma më mirë, sepse ti je pjesë e emisionit tuaj për cilë çik si shumë pozitivitet dhe urime për këtë gjë, domethënë. Ja u bënim mëngjesin sa më të bukur njerëz. Ne dim ose vajzat e showbizit përgjithsisht nuk e dal pak nami i keq që zgjohen vonë, se ndoshta kanë aktivitete e tyre edhe nuk e preferojnë shumë mëngjesin e hershëm. Dhe ne meqense jemi 3 orë në transmetim çdo ditë live, kemi bërë një lloj manovre të vogël që do thotë Alessia si tham të vinte se i treguam që do futej në studio disi më herët se do hynte në transmetim. Ja bëm me hile. Po këtë bëm vetëm nga meraku, ne nuk gënjem asnjëherë. Se menduat Alessia ishte super korrekte dhe duhet thënë. Duhet thënë e themi live publikisht. Jo, nuk e kam atë luks të zgjohem shumë vonë. Po si është një zimi i zakonshëm? Dhe një ditë jote e zakonshme. Dita ime e zakonshme është që zgjohem rreth orës 9, që sot zgjoha pak më herë. Pak më herë, prish rutinën. Por që nuk e kam atë zgjimin nga ora 1 kështu, si këto vajzat. Po, e qartë. Jo, ora 9 është okay. Dhe nis domethënë me mëngjesin, me punën, jam direkt. Tani je edhe më angazhuar, apo jo, edhe me të diellën edhe me procesin. Po, akoma më shumë domethënë. Kështu që
Dgjoj, ti je 19 vjeç, e ke zyrtare, mund ta themi me plot gojë. Atë 19 vjeç Alessia Bani, që thot, krahasuar me bashkëmoshataret e tua që nuk janë pjesë e televizionit apo e angazhimeve artistike, bën jetë më të ngarkuar dhe e ndjen këtë pjesën që shumë gjëra të cilat do doje ti bëje gjatë ditës nuk i bën dot sepse nuk e ko. Sigurisht, është çike vështirë domethënë pjesa e angazhimit të tepërt dhe e koordinimit domethënë të orareve me gjërat e tjera që do doja t'i bëja jashtë punës, ato gjëra që normalisht, dhe kënaqësi. Po. Po që besoj që do ketë rezultate dhe gjithë kjo pjesa e lodhjes e absolutisht je fokusuar tek puna për momentin edhe e fokusuar që kjo është ajo gjë e cila mua më bën mirë, domethënë më bën të ndihem mirë për momentin, kështu që pse jo? Si e prit ftesën e Edi Manushit për qenë krah ti jo vetëm tek e diell, por tashmë edhe tek procesi sportiv, që është një emision që ndër vite ka krijuar një taban të vetin dhe patjetër që kërkon një dedikim ndryshe. Sigurisht. Për mua është diçka e re dhe mbi gjitha shumë e bukur që unë e dua shumë, e shumë pritur, normalisht. E doja. Jo, e doja realisht mua më pëlqente procesi dhe por kishe një ndjesi të mirë gjithsesi, edhe pse nuk e mendoje ndoshta gjatë edhe gjithkohës. Ne të kemi parë të ftuar te procesi tani. Mos thosha është një manovër që bën Manushi fillimisht për vajzat cilat i ka piketuar e themi dhe momenti që ka një hapësirë në emision për një blerje 3 i referojmë daljet e tua të fundit në procesin sportiv si e ftuar. Unë tek procesi kam dalë që 14 vjeç. E ftuar. Po. Dhe pse askush nuk e dinte moshën tim reale atë. Po, sigurisht. Ma do më ndej që pa. Kështu që nuk besoj që ka qenë diçka e menduar nga ana e Manushit apo dhe imja, ishte diçka që erdhi natyrshëm. Mirë, ku po ndihesh më mirë? Qofse mund ta ndajmë mes të njëjtit drejtues, le të themi. Do të thënë Manushi ndihet Manushi te jashtë. Është person shumë i thjeshtë që realisht është shumë e lehtë punosh me të. Domethënë një nga shefat më të mirë, nuk është i rrept fare. Kështu që ndihem mirë tek të dyja, procesi është diçka e re siç e thash dhe normalisht nuk kam atë eksperiencën e mjaftueshme apo njohuritë e mjaftueshme tek pjesa e sportit. Sepse është dhe herët. Po, sepse është dhe herët. Normalisht me kalimin e kohës do përmirësohet dhe njohuria e informacioni dhe momenti yt tek procesi është shumë i saktë dhe ti e menaxhon kollaj apo jo. Se jep rezultate, dalin tabelat, kështu që është më qetë situata. Ndërkohë kur shkon në një le të themi eksperiencë të re, se okay ti në logon e topit ishe dhe vazhdon të jesh, ama në një emision të ri ndrohet edhe stafi pak, se okay Manushi është gur që nuk lëviz, por kemi Ilda Belerin nga ana tjetër. Si ka qenë marrëdhënia? Është tip që mirëpret. Shiko, unë nuk kam pasur domethënë pavarësisht se duke marrë parasysh që unë nuk jam dhe tip kështu shumë konfliktual me njerëzit e tjerë. Kështu që le të themi që është një marrëdhënie korrekte, e mirë. Korrekte, e mirë. Nuk është se kemi shumë mes kolegësh, nuk është se kemi shumë miqësi apo afrimitet aq shumë sa por mbase me kalimin e kohës. A mendon se kujdiet? Alessia, pikërisht, a mendon se në televizion mund të krijosh shoqëri të mira edhe mes kolegësh, edhe ato çfarë portalet në fakt e cilësojnë edhe një lloj konkurrence, qoftë edhe të paqen, po thjesht janë gjëra që sajnë njerëzit jashtë. Është çike vështirë domethënë pjesa e shoqërisë, le të themi, të ngushtë në televizion. Por që unë nuk e kam atë pjesën e xhelozisë, vetë si Alessia, domethënë nuk jam natyrë xheloze. Shumë mirë, domethënë mund të kisha edhe shoqëri brenda televizionit, gjë që për mua nuk është as pak problem, por që duke e parë kështu si nuk mendoj që gjithë mund të jenë si unë. Ke parasysh ka disa domethënë tipologji ndryshme. Dhe më mirë, gjithsesi ka specifikën edhe veçantinë e vet. Veçanti e cila asnjëherë nuk shkon pa rënë në sy në rrjetet sociale, teksa ti poston, edhe rrjetet sociale sot janë shumë të rëndësishme për çdo që merret me media dhe me showbiz. Sa herë që ti poston një foto apo nxjerr diçka nga jeta jote personale, mediat janë aty gati, portalet janë gati për të shkruar diçka, për të vënë një titull.
shembull. Megjithatë, një ndër komentet që në fakt nuk bëhet vetëm ty, bëhet shumë vajzave të showbizit që edhe ekspozojnë një pjesë tjetër së tyre në Instagram, sidomos kur ka lukse aty dhe janë 19 vjeç për shembull, fillojnë ato po ku i gjen ti parat, po si a del që të kesh një jetë luksi. Na thuaj pak cilat janë përgjigjet që njerëzit s'kan buktan dhe ti poston foto. Duke pirë, që në plazh. Realisht nuk është se kam postuar domethënë atë luksitetin aq të madh sa mund ta kenë bërë domethënë dhe personazhet e tjerë të njohur. Jam munduar të jem çik më domethënë edhe ta postoj domethënë pak, po jo pa u bërë bezdisur, domethënë që ata të ndihen shumë në siklet. Por që unë mund ta justifikoj si personazh, sepse unë përveç pjesës që paguhem domethënë në televizion. Ke rrogën tënde. Po, tani kam hapur dhe një biznes. 2, domethënë. Okej. Fuqishëm edhe ide qarta. Domethënë zgjon 6. Jo, realisht i pari ka qenë një dyqan me veshje që është dhe i fushës time paga shumë pjesa e reklamimit të fustaneve dhe këtyre. Edhe tjetri është një launch që jam domethënë të ngarkuar goxha. Jam shumë, por duhet thënë që është një mashkull pas kësaj, i cili është babai im, se normalisht vetëm unë nuk mund ta arrija dot, domethënë. Ka gjithmonë një mashkull. Njërin edhe mundesha, por të dyja domethënë është shumë e vështirë. Tani më që na çove të meshkujt, nuk ka shanse që të merresh me sport, dalësh media në fusha sportive dhe mos të pyesin kush është futbollisti yt i preferuar. Që do doje edhe ta takoje madje. Është futur sigla, duam një përgjigje të shpejtë. Është futur, ka një orë sigla. Përgjigja Shiko, nuk është se kam ndonjë të preferuar, por që tek këto ndeshje që kam vënë re, domethënë është Manaj, Hysaj, Dermaku, po gjeni vetë kush është nga këta. Më preferoj gjeni vetë. Alisa, suksese shumë në të dy emisionet sezonin e ri. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit që zgjove këtë mëngjes për ne. Miq, ne shihemi nesër, kemi mbritur në fund. Faleminderit, mos harroni, ju duam shumë.